Mirëdita, edhe një herë të nderuar koleg, shpresoj që të jeni mirë me shëndet ju dhe familjet tuaja. Në emër të programit Pulsar dhe të Bankës Botërore, e kemi për kënaqësi që t'ju jap turën mirëseardhjen në këtë seminar të parë. Të zyrtarëve publik. Qëllimi është që të ulemi së bashku në të njëjtën tryezë zyrtar nga sektori publik. Qëllimi është që të analizojmë sfidat kryesore, mundësitë edhe proceset transparente. Në fund, ideja është që në bazë të rezultatet të këtij seminar të dalim me masa dhe rekomendime të duhura, të cilat do të kryhen nga qeverisë dhe nga institucionet financiare ndërkombëtare. Për të arritur këtë objektiv, sot do të kemi një panel të jashtëzakonshëm ekspertës. Fjalën hapse do ta mbaj Lalita Murti, drejtoresh për praktikën e rritjes së drejtë financave dhe institucioneve në rajonin e jashtë të Bankës Botërore, dhe Daniel Boys, menaxher i praktikës globale lindore për qeverisjen. Pas kësaj është do të flasë Dorte Dumerland, nga menaxher praktike në sektorin për makroekonominë dhe borxhin, që cila do të flasë kur kundërshtimin e saj. Pastaj Svetlana Klimenko, krye specialiste për menaxhimin financiar, do të prezantoj anketën dhe masat e propozuara. Pas prezantimit të Svetlatës, do të bëjmë një diskutim me tyres të rumbullakët me përfaqësuesve të vendeve të ndryshme, lidhur me regjistrimin, raportimin dhe transparencën e borxheve të investimeve. Kemi kënaqësinë që të kemi sot me ne zotin Tritan Finom, drejtor i harmonizimit të menaxhimit financiar, kontrollit dhe kontabilitetit në Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë së Shqipërisë. Ai do të prezantojë bashkërisht përvojën shqiptare me zonjën Kesiana Halili, drejtoreshe e borxhit publik dhe bashkëndimit të ndihmës së huaj, gjithashtu nga Ministri i Financave dhe Ekonomisë së Shqipërisë. Pastaj Artur Hambar Xhumian, shefi i sektorit të strategjisë dhe menaxhimit të rrezikeve nga Drejtoria e Menaxhimit të Borxhit Publik të Ministrisë së Financave të Armenisë, pas të cilit do të flasë Xhantaj Tentimishev, shefi i sektorit të menaxhimit të borxhit publik, më falni, nga Ministria e Financave të Kirgjistanit. Pastaj Rakat Sultanonova, specialiste në sektorin e statistikave të borxhit publik, Ministrinë e Financave të Kirgjistanit gjithashtu. Kemi kënaqësinë që kemi dhe pjesëmarrjen e zonjës Evis Rucaj, ekonomiste e lartë, sektori statistikave të ekonomisë dhe borxhit nga Banka Botërore, e cila do të lehtësoj pra këtë diskutim nga këndvështrimi i Bankës Botërore. Kjo tryezë rumbullake do të drejtohet nga Arman Vatjan, krye specialist për menaxhimin financiar Bankës Botërore. Në pjesën e fundit të seancës do të kemi me ne zotin Jan Carruthers, i cili do të flasë me ne se si mund të arritin transparencën, standardet ndërkombëtare të kontabilitetit të sektorit publik. Pas të cilit do të flasë zoti Robi Senderovic, që është menaxher praktikës globale perëndimore për qeverisjen, i cili do të flasë për sfidat e raportimit financiar për transparencën e borxhit dhe të investimit si pjesë e një programi më të gjerë të qeverisjes. Pastaj do të flasim për hapat në vijim dhe fjalën e mbylljes nga Daniel Boys. Dëshiroj që të theksoj pjesëmarrjen e disa kolegëve nga grupi fokal i Amerikës Latine, të cilët mbulojnë fushën e financave publike dhe kontabilitetit sektorit publik në vendet e tyre përkatëse. Ata marrin pjesë në këtë aktivitet për shkak se ata gjithashtu punojnë për ta çuar përpara këtë agjendë në vendet e tyre. Të gjitha prezantimet dhe diskutimet do të jenë në website. Ju lutem, nëse keni pyetje gjatë diskutimeve në turizmin e rumbullakët, shkruani drejt për drejt në chat, pra në mesazhe, pyetjen tuaj. Atëherë, ja jap fjalën zotit Dan Boys, i cili do të prezantoj
të të tuarën e nderit. Falem derit, Dimitri. Të gjithë ne kemi disa vite në pulsar që flasim për rëndësin që ka kontabiliteti me të drejta dhe detyrimet konstatuara. Dhe shpesher pyetja që ngrihet është jo si ta përdorim këtë kontabilitet, por çfarë të bëjmë me informacionet që dalin nga ky lloj kontabiliteti. Fusha e borxhit, mendoj se është një fush ku kemi shumë interes për të parë se si mund ta përdorim këtë kontabilitet për të nxjerrë informacione më të mira për borxhin. Për këtë janë të interesuara jo vetëm zyrtarët qeveritarë, por edhe agjencitë vlerësuese, kreditore, institucionet financiare, siç është Banka Botërore, investitorët e të tjerë. Në këtë aktivitet që organizojmë sot, duam të diskutojmë pikërisht për këtë, që ta vazhdojmë ta diskutojmë këtë temë në kuadrin të programit Pulsar për ta trajtuar më tej, por edhe për të menduar për programe të tjera të cilat mbase mund të zbatojmë për ta fuqizuar kapacitetin e vendeve ku ushtron aktivitet Banka Botërore. Sot kemi mes nesh dhe drejtoreshën për FI-n nga departamenti ynë i AQ-s, pra kemi po gjithashtu përfaqësues edhe nga praktika të tjera globale, siç është për shembull sektori për makroekonominë dhe borxhin. Është Lalita Morti, e cila është dhe erprorja ime I urojmë së ardhmën Lalitës, na bëhet qefi që ajo pati mundësinë të bashkohet me ne sot dhe me kënaqësi do të dëgjojmë fjalën e saj dhe këndvështrimin e saj pikërisht për çështjen e transparencës së borxhit. Faleminderit Lalita. Faleminderit shumë Den për ftesën tuaj dhe për prezantimin. E kam për kënaqësi që të jem me ju këtu sot për të uruar mirëseardhjen qeverive dhe përfaqësuesve të institucioneve globale dhe më falni pjesëmarrësve të këtij aktiviteti. Unë mendoj se kjo është temë shumë e rëndësishme në situatën aktuale makroekonomike dhe socialo-ekonomike. Bota është tronditur tashmë nga kriza e COVID-19. Kjo krizë ka prekur shumë aspekte të jetës non shoqërore ekonomike, përfshirë edhe aspektet e borxhit dhe pikërisht këtu ndodhemi sot për të diskutuar për borxhin. Pandemia ka goditur rritjen ekonomike, ka rritur flukset dalëse kapitale, ka ulur flukset hyrëse në të ardhurat buxhetore për shkak të rënies aktiviteteve ekonomike, por edhe janë rritur shpenzimet publike për të ndihmuar njerëzit dhe bizneset që të bëjnë ballë pandemisë. Si për rezultat, ka një akumulim të mëtejshëm të borxhit. Prandaj nuk është për të habitur nëse nivelet e borxhit po rriten në mbar botëm, përfshirë dhe në vendet e Evropës dhe Azisë Qendrore. Banka Botërore ka mbështetur klientët e vet për ta menaxhuar borxhin edhe përpara pandemisë, por edhe gjatë pandemisë përmes disa nismave. Disa prej këtyre nismave kyçe, të cilat janë prezantuar kohët e fundit, ka qenë për shembull nisma për pozullimin e shërbimit të borxhit. Politika e re për financimin e zhvillimit të qëndrueshëm, e cila ka një qasje me stimuj për të rritur qëndrueshmërinë dhe transparencën e borxhit. Gjithashtu në qershor të vitit 2020, grupi i Bankës Botërore specifikoi dhe 4 parime kyçe për të përmirësuar transparencën e borxhit dhe flukset e investimeve, të cilat vlen si për vendet u amarse ashtu edhe për Bankën Botërore. Për shembull, këto parime përfshin deklarimin e plot të stokut të borxhit dhe të borxhit me dorëzani publike. Por jo të gjitha vendet i kanë kapacitetin adekuat për të deklaruar plotësisht borxhin. Shumë prej vendeve nuk e kanë kapacitetin teknik apo të dhënat për ta raportuar në mënyrë të plotë. Kjo mungesë e kapaciteteve prek dhe kapacitetin e vendeve për të trajtuar problemet në menaxhimin e borxhit publik dhe të investimeve. Në këtë kontekst organizohet dhe ky seminar i sotshëm. Objektivi i këtij seminari është për të kuptuar më mirë se çfarë funksionon në rregull dhe çfarë duhet përmirësuar
në rajon. Çfarë duhet përmirësuar pra më tepër për sa I takon regjistrimit, raportimit të borxhit publik dhe të investimeve për të rritur më tej transparencën. Në përgatitje të këtij seminari, ekipi ka bërë një anketë me 9 vende për të parë se ku qëndrojnë prioritetet. Dhe disa prej përgjigjeve dhe analizat tregon se janë kryer tashmë disa hapa në gjithë rajonin. Për shembull, shumica e vendeve pjesëmarrëse thonë se informacioni I borxhit publik jepet dhe shpesh jepet online. Shumë përdorin standardet ndërkombëtare të kontabilitetit, raportimit financiar dhe të statistikave për të raportuar borxhin dhe projektin investimi I disa thonë se përpiqen të bëjnë një raportim të të dhënave të kontabël me ato statistikore. Megjithatë, mbetet ka vend për përmirësim këtu ku përfshihet përkufizimi I borxhit publik, standardet ndërkombëtare jo gjithmonë zbatohen në mënyrë të njëtrajtshme dhe bashkëpunimi midis njësive dhe agjensive të ndryshme shtetërore mund të përmirësojë më tej. Unë mendoj se ky seminar na jep mundësinë që të reflektojmë së bashku se si të punojmë së bashku për të kapërcyer këto sfida, duke dëgjuar se çfarë kanë për të thënë ekspertët global dhe mbase për të filluar një angazhim më të gjerësishëm. Me kënaqësi do t'ju dëgjoj, do të punoj dhe diskutoj me ju. Si në nivel rajonal, ashtu edhe në nivel individual të vendeve. Ju uroj suksese me këtë seminar. Fjala është po për ju, Den. Faleminderit, Lalita. Faleminderit për komentet tuaja. Tani, ja jap fjallën Armani. Ja, Dimitris, më falni. Faleminderit, Lalita. Faleminderit, Den. Tani mund të vijoj me agendën dorte, fjala është për ju, unë ndërkohë do të paraqes në prezantimin tuaj. Faleminderit shumë, Dimitri. Mirëdita të gjithëve. E kam për kënaqësi që ndodhem këtu në këtë aktivitet të rëndësishëm. Prezantimi, siç e përmendi Lalita, fokusohet pikërisht tek dhënja e një informacioni të përgjithshëm për transparencën. Dimitri, mund të kalojmë në prezantim tjetër. Çfarë është transparenca e borxhit? Për ne është pikërisht raportimi plot dhe në kohën e dur dhe I borxhit publik dhe I borxhit me dorëzani publike. Kjo përfshin të gjithë borxhin e qeverisë qendrore dhe asaj vendore, dorëzanit dhe borxhin me dorëzani publike. Pra të gjitha llojet e borxhit, jo vetëm kredit apo huat standarde. Ndërkohë që largohemi nga qeverisja vendore, qendrore, që e shikoni në aksin vertikal dhe e shikoni në të tjerët, pra shikoni që mbulimi I këtij raporti të borxhit bie. E njëjta ndodh edhe po të largohemi nga standard nga instrumentet standarde të borxhit. Pra të kalojmë nga dënjishit e D4 është mbulimi. Pra bie mbulimi I borxhit. Sidomos kur flitet për dorëzani, llogaritë e pagueshme apo edhe instrumentet jo standarde të borxhit, sepse këto janë më të vështira për të përfshirë në sistemet e raportimit, ose janë më të përhapura në ndërmarrje shtetërore për shembull. Pse është e rëndësishëm? Pse është e rëndësishëm transparenca? Dhe me këtë kalojnë në diapozitivin tjetër. Se ka rëndësi. Ka rëndësi transparenca e borxhit, sepse është rëndësishme për qeverit që ta dim plotësisht. Sa është sasia gjithsej e stokut borxhit që kanë? Përfshirë edhe ato dhe instrumentet që nuk janë të dukshme, sepse kjo lidhet me rrisqet buxhetore,
kjo lidhet me nivelin e borxhit, me kushtet e borxhit dhe përbërjen e borxhit. Menaxhimi i borxhit gjithmonë kërkon që ta shikosh të gjithë portofolin për të kuptuar qartë këtë portofol, sepse kjo do të ndihmonte vendimarrjen. Transparenca e borxhit është e rëndësishme edhe për kreditorët, për të marrë vendime më të mira për huadhënien. Sa I takon shumës dhe kushteve me cilat ata japin borxhin. Në disa raste kemi parë për shembull se kur vendet kur vendet marrin kredi rrit më shumë rritën kostot gjithnjë më shumë. Prandaj sa më transparente jetë kjo informacion, aq më shumë bien kostot e huamarrjes. Por kjo vlen edhe për analistët, për agjencitë vlerësuese, por edhe për qytetarët, sepse kjo I ndihmon qytetarët të kërkojnë më mirë llogari qeverive. Për vendet e shoqatës në kontratë të zhvillimit, në AQ, kemi krijuar këtë grafik, këtë diagram me kode me ngjyra që shikon raportimin e borxhit publik, pra dhe mbulimin me instrumenteve, shikon mbulimin sektorial, përpara nëse është vetëm qeverisja qendrore, apo edhe është dhe qeverisja vendore dhe ndërmarrjet shtetërore. Këtu është dhe aspekti informacionit për kredit e fundit të miratuara, periodiciteti është po kështu I rëndësishëm, dhe sepse të dhënat nuk duhet jenë më të vjetra se sa 3 muaj kur raportohet kjo informacion, pastaj shikohen edhe cila është strategjia e menaxhimit të borxhit apo planet vjetor të huamarrjes. Një aspekt është plotësia e të dhënave, por ka edhe dimensione të tjera kur bëhet fjalë për borxhin. Dhe jam I sigurt që kolegët e mi, të cilët punojnë për kontabilitetin, I kushtojnë shumë rëndësi kësaj. Për shembull, një problem I madh këtu është metoda e vlerësimit që përdoret, pra përdoret vlera tregut, vlera nominale, dhe nuk ka një përgjigje të saktë apo të gabuar, varet se cili është qëllimi I raportimit. Menaxheri I borxhit mund ta shikojë borxhin nga perspektiva e menaxhimit portofolit dhe që të qëndrueshmërisë në kohë të borxhit, ndërkohë që statisticienët mund të kërkojnë një metodë tjetër vlerësimi për të pasur koherencë dhe një tërheqshmëri. Pra, është rëndësishme të dish se cila është metoda e vlerësimit në mënyrë që ne ta dim se si janë përpiluar statistikat. Dimensioni I dytë I rëndësishëm për borxhin është që të tregohet qartë koha periudha pra e referimit, preferohet kontabiliteti me të drejtat dhe detyrimet konstatuara në vendet për cilat po flas. Është kontabiliteti me bazë monetare, ai që përdoret më së shumti për raportimin e detyrimeve të prapambetura. Po kështu është e rëndësishme që të bëjnë të qarta cilat janë kriteret që përdoren për raportimin e borxhit të jashtëm, është kriteri I rezidencës së kreditorit apo kriteri I monedhës apo I vendit të emetimit. Po kështu për çështje të tjera të cilat duhen nënvizuar në këto raport është për shumë nëse ka të drejta të kërkueshme që janë objekt mos marveshje, apo nëse ka të drejta të kërkueshme që janë objekt ristrukturimi të borxhit. E fundit që desha të them, edhe që lidhet me parimet e lalitës, transparenca nuk është e vetmja që ka rëndësi për borxhin. Pra, duhet pasur një autorizim pra I qartë për të marrë hua, duhet pasur
përdorim I kujdesshëm dhe transparent instrumenteve jo standarde, siç janë kredit me kolateral. Dhe sapo kemi nxjerrë një manual I cili tregon se si të vlerësojnë instrumentet e borxhit të mbështetura me kolateral. Kjo është e rëndësishme edhe në kontekst në kushtet e tanishme. Është e rëndësishme të jemi transparentë të japim informacion për strukturimin e borxhit. Të duan plasin për rëndësinë e proceseve të huamarrjes, le të shikojmë shembujt e auditimit. Në kuadër të këtij vlerësimi, ne kemi parë tek shpeshtësia dhe plotësia e auditimeve të performancës, të auditimeve financiare dhe atyre të përputhshmërisë. Kjo na ka ndihmuar të shikojmë sistemet e kontrollit të brendshëm e të tjera. Shikojmë edhe publikimin e raporteve të auditimit të jashtëm. Në rajon, raportet e rregullave të auditimit janë të shpeshta pram, dhe ka disa vende të cilat bëjnë edhe auditim të performancës. Në të njëjtën kohë, është po ashtu e rëndësishme që institucionet e kontrollit të lartë të shtetit të ndërgjësohen për këtë, përpërnda dhe përpunojmë nga afër me IntoSign për të pasur një kryerjen e auditimeve të menaxhimit të borxhit. Kjo, pika e fundit e këtij diapozitive, mendoj që lidhet qartë me atë që do të flas Svetlana. Transparenca e borxhit nuk ka të bëjë vetëm me një raport të bukur në letër. Kjo është e rëndësishëm, sigurisht që të jetë I plotë, këtë informacionit e tjerë, po kërkon, pra transparenca ka nevojë pra që të kemi institucione të forta, procese të mira operative dhe të kemi edhe kapacitetet për të pasur një, nëse duam të kemi një ndikim afat gjatë nga ana institucionale, se që përmënda është e rëndësishme, që të kemi autorizim të qartë, pra përgjegjësi të qartë për huamarrjen. Po kështu e rëndësishme është që kapaciteti që kanë këto institucione, sidomos kapaciteti për të ndjekur inovacionet në fushën e instrumenteve të borxhit. Por edhe pasi kur të jenë zbatuar të gjitha këto, atëherë do të ndihmojnë dhe qeverit dhe kreditorët për të marrë vendime më të mira dhe për të siguruar që borxhi publik mund të përdoret në mënyrë të dobishme. Faleminderit shumë. Svetlana, the floor is yours. Thank you very much. So I'm going to share my screen, and Dmitry, if you could please tell me that you would see the presentation so that I know this, yeah? Faleminderit Dimitri, më thuaj nëse e shikoni prezantimin tim. E shihni? Perfect. Thank you very much. Well, dear friends and colleagues, good morning and good afternoon. It is really great to be at this workshop, and it's great to see that some old friends from Latin America, from Focal Network, are also joining. So, as you have heard from Lalita and from Dorte, public debt transparency is very important for the decision-making process, for the better management. Transparenca është rëndësishme për politika publike dhe shumë qëllime të tjera. Një nga mënyrat për ta përmirësuar këtë transparencë është duke parë proceset që lidhen me regjistrimin, raportimin, publikimin financiar, sepse në fund të fundit për të menaxhuar borxhin duhet kemi informacion të saktë, duhet të dimë se ku jemi. Në qoftë se nuk kemi procese të mira, siç u përmendur, në qoftë se kemi institucione të forta, do të jetë shumë e vështirë që të kemi cilësinë e duhur të të dhënave. Kur po përgatiteshim për këtë workshop, siç tha Lalita, objektivi ishte jo vetëm të ndërgjegjësonim ju më shumë për këtë çështje, sepse shumë prej ju tashmë jeni
ekspert, punoni për ditë me të, përdonim edhe të përcaktonim ato fusha ku ekipi bankës botërore mund të punoj më me efikacitet me vendet tuaja, ku mund të sjellim dhe një ndryshim. Pra, vendosim që ti të qasëshim vendeve të pulsarit, prej të cilave morëm përgjigje nga nën prej tyre, dhe të dëgjoni mendimin e tyre, çfarë praktikash ata ndjekin, çfarë probleme kanë, dhe si ata do të duan që t'i trajtojnë ato. Si që thash, kemi vrejtuar nën të vënde dhe e keni në listën e vëndeve në ekran, kryesisht kemi punuar me njësi që merë me borxhin publik dhe për Ministrinë e Financave. Patëm disa bloqe pyetjesh të cilat i uabëm atyre dhe bazuar në këto vrejtim, ne kemi përgatitur dhe një farë përmbledhje të cilët do t'ja u japim bazë të seminarit. Patëm disa bloqe pyetjesh, pam disa prej aspekteve që mbuloish nga pyetje. Bloku i parë pa mënyrën se si e përcaktoni dhe kuptoni borxhin. Për shembull, kemi bërë të tilla pyetjeve. Për shembull, nëse qeveria qendrore u ofron garanci sektorëve të tjerë, pam gjithashtu kategorik që përfshin ju në përkufizimin që i bëni borxhit publik. Në këtë grafik, praktika është e ndryshme. Në fakt, ndryshon shumë nga një vend në tjetrin. Kur vjen punat e garanci, apo dërzanit, zakonisht, qeveria është ajo qëndrore që i ofron këto garanci, apo këto dërzani. Apo bankat me pronësi shtetërore, kur vjen puna të kategori 2 më të njohura i janë, ato me detyrime dhe të kushtëzuara dhe dorëzonit të dhëna. Çfarë mund të themi kur shikojmë praktikat? Çfarë mund të themi kur shikojmë reagimet e ndryshme nga njëri vend në tjetrin? Por ne ka dy kuptime. Së pari, se do të jetë shumë e vështirë të krahasohen të dhënat nga një vend në tjetrin, për shembull vendet e Evropës lindore apo të Azisë, do t'ishte vështirë të krahasoheshin ato. Së dyti, qeverit në base e kuptojnë në mënyrë të ndryshme atë që përbën praktikën më të mirë, apo në base duhet të mendojnë mëtej lidhur me ato që janë praktikat më të mira. Bloku i dyti pyetjeve u fokusua tek standardet. Ju të gjitha përgatit një informacion, statistika financiare, pra, pam standarde që përdorni në të dy këto fusha, si që shikoni nga këto dy tabela, praktikat janë të ndryshme. Si shlandita, gje mirë është që kemi një mbulim të mirë të standardeve ndërkombëtare në statistikat financiare, janë dy versionet, dhe së të moja i 2014 dhe e sa. Me gjitha të edhe njëherë, si që mund të shihni, kemi ndryshim të madh për se cili standard që përdoret, të cilët janë mjaftë të ndryshëm edhe për GFSM 2001 dhe 2014, këto ndryshojnë versionet. Pra, krahasimi i informacionit do të ishte mjaftë i vështirë. Bloku i treti pyetjeve u fokusua tek proceset e lidhura me për llogarinë, raportimin, regjistrimin dhe raportimin. Lidhur me hartimin, pam praktikat e përpilimit që përdoren nga qeverit për të përpiluar të dhënat për sektorin publik. Dhe pati pak një konsistent apo një treshmëri për sa u takon vendeve. Të gjithë pjesëmarrësit raportuan se qeveria qendrore buxhetore është e përfshirë, por përfshirja në sektore të tjerë ndryshon shumë nga njëri vend në tjetrin, ku qeverisë vendore zinte kategorinë e dytë më të mbuluar, por ishin 9 opsione përgjigjesh dhe 6 apo 7 kategori të ndryshme. Bën pyetje lidhje me detyrimet e prapambetjes,
biletat e vlerë të borxhit të huat dhe vetëm tre vende u përgjigjen se ata I përfshin detyrimet e prapambetura në të dhënat e borxhit publik dhe në statistikat e tyre. Si që shikoni, për shembull janë Republika Serbse, Kosova dhe Tadzhikistani ndërto. Pam gjithashtu edhe konsolidimin e borxhit. Pra regjistrimi dhe raportimi shumica e vende siç është Republika Srpska e bënte për ditë, kurse të tjerët një herë 3 muaj apo një herë në 4 muaj një vend nuk u përgjigj fare. Bloku tjetër I pyetjeve, siç tha Dori, nejmi kontabilista përqen gjithmonë të bëjmë matje dhe vlerësime. Metoda e vlerësimit e përdorur nga të inketuarit e ndryshme, ishte ndryshme. Këtu ju mund të shikoni se si jeni, vetë shikoni se jeni shumë të ndryshëm në mënyrë se si e masi dhe vlerësoni borxhin. Edhe njëherë, implikimet janë të njëjta me ato që thash. A, është e vështirë të krahasoj, të bësh krahasime e të dhënave midis vendeve dhe B, është e diskutueshme nëse të gjithë keni një kuptim të njëjtë lidhur me praktikat më të mira të rekomenduara në këtë fushë konkrete. E së fundi, patëm disa pyetje që u përqendruan te auditimi jashtëm dhe dhënia e informacioneve. Shumica e të anketuarve me një përjashtim Republika Kirgjistan. Pra, thanë zakonisht që ka një trajtshmëri. Pra, përmendin se informacioni bëhej I njohur dhe publikohej online, kryesisht. Pyetja përfundimtare jona ishte pyetje me përgjigje të shumta të ndryshme, pyetje hapur të themi. Pra, cilat janë fushat, sfidat apo problemet ku ju do të doni që banka botërore të përfshihej më shumë në punën që bën në vendin tuaj. Bazuar në përgjigjet tuaja, ka dalin qartë 5 fusha fokusi ku ne mund të bëjmë shumë dhe ku mund të strukturojmë ndërhyrjet në bazë vendi apo në disa raste në bazë rajoni. Së pari, fusha e parë, lidhej me përmirësimin e kuadrit regulator dhe të metodikave të punës, ku përfshihen për shembull përkufizimi I borxhit, mbulimi I borxhit, metodologjia dhe rregulloret, të cilat përdoren në nivele të ndryshme të qeverisjes, nga sa pam në përgjigjet tuaja, shpesh janë të vjetruara, të paplota dhe duhen rishikuara. Fusha e dytë e fokusit ishte përqendrohen në zbatimin e një trajtshëm të standardeve ndërkombëtare të kontabilitetit dhe të statistikave fiskale. Së pari, cili do të ishte standardi më I mirë për të përdorur në kontekstin e një vendi dhe së dyti, si të sigurohej që kjo të përdorej në fushveprimin edhe në mënyrën e duhur. Fusha e tretë ishte të bënte me harmonizimin dhe rakordimin e të dhënave mbi investimet publike dhe borxhin publik. Një nga të mirat e të pasjes e informacionit të mirë për borxhin është se ke mundësi të shikosh se si financon investimet publike dhe kjo u tha dhe më përpara. Në këtë fush nuk u futëm në thellësi, sepse fusha e investimeve publike është një fush shumë e gjerë, por ne I pyetëm vendin të shikoni qartë se si borxhi publik lidhet me projektet e investimeve publike që ata duhet të mbështesin. Dhe këtu edhe njëherë, përgjigjet ishin të përzjera. Dhe të anketuarit thanë gjithashtu se do donin që të kishim mbështetje për të forcuar këtë pjesë të procesit. E katërt është koordinimi njësive të ndryshme që meren me veprimet e lidhura me transparencën e borxhit, regjistrimin, publikimin, PAM në shumë rajone, se ku kemi bërë diçka të ngjashme në Amerikën Latine për shembull. PAM që ngjan me këto që dëgjuam nga ju, që brenda qeverisë tuaj
duhet që departamentet e ndryshme të komunikojnë më mirë me njëri tjetrin dhe ne mund të ndihmojmë që të vendosë procesin e durr dhe të gjeni gjuhën e durr. Kjo lidhet sigurisht me fushën e 5, që është rritja e kapaciteteve të personelit publik shtetëror. Një nga pyetjet që doli ishte se si të siguroheshin që ky lloj trajnimi të mos jepet në bazë parasishme për ad hoc, po të jetë pjesë e programit të punojnësve publik, që ata me cilën ata të njënë kur fillojnë këtë lloj pune. Dhe më pas, do të diskutojmë se në bazë se fusha e 5 mund të lidhej edhe me agendën e fokusuar në forcimin e institucioneve. Pra, mendoj që ky ishte fundi I prezantimit tim. Siç u tha, ne kemi përgatitur këtë përmbledhje ku që tham do të u japim më vonë, do t'ja u bëjmë të njëjtë më vonë. Prandaj Dimitri ke fjalën. Faleminderit shumë Svetlana që prezantove rezultatet kryesore të vërejtimit. Tani ja kaloj moderimin Armandit. Armand mund të vazhdosh. Faleminderit Dimitri, faleminderit Svetlana për këto vërejtim mjaft interesant nga vendet tona. Tani do të dëgjojmë pikërisht nga pjesëmarrës të vendeve tona mendimet e tyre në lidhje se si raportojnë investimet, transparenca e kështu me radhë. Përpara se të kalojmë tek vendet e ndryshme, do të dëgjojmë nga Shqipëria, Armenia, Republika e Kirgjistanit. Dua të pia fjallën të pyrësë e visi. Si dishtë roli I bankës me ndonë për këto, lidur me këtë program ka të sfidus. Faleminderit që më ftuat, në fakt mbahet në kohën e durë këtë workshop në këto kohë të vështira, kur nevojit edhe transparencë me madhe të dhënave. Ne dim të gjithë historinë e bankës dhe punën që ka bërë ajo në vende të ndryshme, rolin e bankës ka qenë shumë I rëndësishëm që në fakt që nga 52-shi banka ka vendosur sistemin e raportimit të borxhit që përfshin kuantifikime historike të dhënave të ndryshme. Ne që përgatisim statistikat e borxhit publik under prej pak. Pra është detyrim jo vetëm I pushtetit vendor, por ne përpiqemi të përfshijmë sa më shumë informacion për vendin dhe të gjitha burimet për të kaluaj për te I pushtetit qendror për të parë dhe detyrimet e sektorit publik apo privat, gjithashtu ku qeveria ka 50% të aksioneve, edhe çdo sektor privat që lidhet me dorëzanin në qeveri. Jemi përpjekur vazhdimisht ta përmirësojmë të mbulim, duke këmëngullur për afatet kohore. Transparencë nga kështyrë që të përmirësojmë politika dhe po punojmë vazhdimisht për vendosjen e standardeve për të ndihmuar vendet që të masin më mirë borxhin për të gjetur më mirë burimet kur ndodhi kriza. Ne të gjithë e dimë që mangësitë në informacion apo në përbërjen e borxhit publik doli në famë më shumë mungesa e të dhënave lidhur me krizën nazi bëri që të kishim krizën e Porto Rikos që filloi në 2004 që ishte një hap që nështu për të dhënat me frekuencë plak që mungonte. Në basë krizës 2009 ne si bankë botërore bashkë me FMN lënçuam portofolin e të dhënave publike që filloi fillimisht në bazë fundetare, por pastaj u futën dhe vendet me të ardhurat mesme dhe të vogla, që ishte një përpjekje tjetër
për të mbuluar të bërshllëqjet në të dhënat financiare që u bëve, si thua, një nga shkaqet e krizës ato. Pastaj kohët e fundit me ardhjën e pandemisë, gjithashtu doli në pa dhe njëherë më shumë rëndësia e të dhënave të sakta në lidhur me transparencën. Pra, kemi punuar shumë intensivisht për të mbështetur thirrjen për veprim të G20-s dhe kemi krijuar profilin e borxhit për vendeve të ndryshme. Dhe në prill, maj, kemi filluar të llogarisim pagesat e shërbimit të borxhit gjatë 2021-shit për të pasur informacion dhe për të mbushur borxhllokun që mund të çoj në krimin e barrave të gjatë kësaj thirrjes për veprim. Kemi krijuar një bazë të dhënë, një bazë re të dhënash me pagesat e shërbimit të borxhit, që është e repara që bëj për të pasur një transparencë më të madhe kur vjen puna për falin e borxhit apo pezullimin e borxhit, lehtësimin e borxhit. Është gjithmonë e lidhur me transparencën, ku të dy palët duhet të jenë shumë transparentë lidhur me përkufizimin e këtyre pagesave. Gjithashtu ne kemi punuar për të maksimizuar përfitimet e informacionit që kemi krijuar me qëllim që jo vetëm në bank, por dhe përdoruesit të kenë, publiku të kenë një informacion më të mirë, analiza më të mira, të dhënat të përgjithshme, të holësishme, të cilat pastaj mund t'i llogarisim dhe t'i mund t'i publikojmë. Në këtë agendën e transparencës, si bank, ne kemi përmirësuar vazhdimisht transparencën duke i ndarë dhe më shumë të dhënat informacionin që marrim nga vendi. Vitin që shkoi, siç e dini, bëm një publikim të quajtur statistikat e borxhit publik për të parë i ndam më tej të llojet e të dhënave sipas vendeve, duke ndarë qeveritë nga korporatat publike dhe nga sektori publik. Këtë vit, ne shkuam dhe më tej në këtë ndarje, u futëm më thellë, kemi një transparencë më të madhe, një kuptim më të mirë se nga marrin borxh vendet. Si këtë vit, ne kemi publikuar të dhëna në lidhje me ndarjen më të madhe pra të dhënave për të rritur transparencën. Shpresa jonë është që të ndihmoj vendet të rrisin transparencën për të pasur një përkufizim më të mirë të instrumenteve të borxhit dhe sigurisht kur ke të dhëna mund t'i masësh më mirë dhe mund t'kesh politika më të mira, vendime më të mira. Pra, kjo është pak a shumë atë që ka bërë banka dhe vazhdon të bëj, po eksplorojmë fushat të reja, borxh, deri tani, borxhi jashtëm, ka qenë, është ai që është sjelluar më shumë, po përpiqemi të marrim më shumë të dhëna lidhur me sektorin publik, pra, po përpiqemi që të vlerësojmë se sa kapacitete kanë vendet për të përfiluar standarde të brendshme dhe po shikojmë pasaj opsionet e mbledhjes informacionit. Thank you. Thank you. This is very, very important work which DEC does at the World Bank and this. Është ishte një prezantim shumë interesant. Banka botërore sigurisht do që ta shtojë më tej këtë dialog. Tani, kalojmë tek vendet, ja jap fjalën zotit Dështartino dhe Kristiana Alili, të cilët janë dy drejtor në Ministrinë e Financave të Shqipërisë që mbulojnë çështjet e borxhit publik. Dështan, në fillim fjala është për ju. Po. Faleminderit.
Faleminderit të gjithëve, faleminderit Arman për që na dhatë mundësinë të marrim pjesë në këtë takim. Është kënaqësi që të marrim pjesë në këtë takim. Falenderojmë të gjithë që na dhatë mundësi që të që na ndihmoi. Pra do ta filloj unë prezantimin, pastaj do vazhdoj Kristiana, janë tre struktura kryesore në Ministrinë e Financave të Shqipërisë që merren me këto të dhëna. Drejtoria ime merret me aspektet e kontabilitetit, metodikën përkatëse dhe kornizat e kontabilitetit. Borxhi, drejtoria e borxhit merret me përpilimin e të dhënave. Sa i takon bërë të dhënave të borxhit? Borxhi i qeverisës së përgjithshme nuk e di për prezantimin se do veprojmë. Po, dritan prezantimin e flas, por do doja që të flisni ose me zëmë të lartë ose afër mikrofonit sepse është e vështirë që t'ju dëgjojmë. Kjesjana? Duhet të shtypni dhe ju butonin request to speak. Nuk e di nëse më dëgjoni më mirë. Pra, nëse mundet prezantimin Dimitri. Si që thash, ka tre struktura kryesore në Ministri që merret me raportimin, menaxhimin e borxhit, mbledhjen e dhënave. Kalojmë në diapozitivin 3, i cili jep informacion për mënyrën se si përpilohen të dhënat për borxhin e qeverisës së përgjithshme në Shqipëri. Të gjitha të dhënat e borxhit që kanë të bëjnë me qeverisën qendrore buxhetore, bankën qendrore, qeverisjen vendore dhe njësitë ekonomike publike financiare, jo financiare, më falni, në nivel qendror dhe nën qendror. Pra këto janë të dhënat që mblidhen dhe publikohen. Por nuk ka evidenca kontabël të konsoliduara akoma për borxhin e sektorit publik. Sa i takon borxhit publik raportet dhe statistikat e të dhënave të borxhit publik nuk përfshin informacione për detyrimet e kushtëzuara dhe për detyrimet e prapambetura buxhetore. Në të njëjtën kohë, artohen, pra bëhen raportet e statistikave të borxhit bazuar në ESA 2010 edhe një pjesë edhe në kuadër kombëtar, ka një farë kuadër kombëtar. Sa u takon standardeve të kontabilitetit, ne kemi kuadrin kombëtar, i cili funksionon me bazë të modifikuar me të drejta dhe detyrimet të konstatuara, por sistemi i tanishëm që kemi nuk përfshin të dhëna për borxhin publik, po përkalojmë pra për të kaluar në kontabilitetin me bazë të plot, me të drejta dhe detyrime të konstatuara, në mënyrë që të mund të publikojmë disa dhëna. Fakt, publikojmë disa dhëna për detyrime të prapambetura. U kërkojmë të gjitha njësive ekonomike e publike që të prezentojnë në pasion e tyre financiare informacion për detyrimet e prapambetura. Po kjo është gjithë informacioni që kemi për
nuk ka më shumë se kaq. Në të njëjtën kohë kemi informacion se I takon dorëzanive të qeverisë qendrore që përfshin dorëzani që qeverisë qendrore jep për të gjitha ndërmarrjet shtetërore, për njësitë e qeverisës nën qendrore dhe të nivelit vendor, për llojet e tjera të njësive ekonomike shtetërore, si edhe për njësitë ekonomike private në rastet e situatave të jashtëzakonshme, kur qeverisja qendrore del si dorëzan për huamarrjet e njësive ekonomike private nga bankat e nivelit të dytë, siç ishte rasti për shembull gjatë situatës së pandemisë. Në fakt, ne raportojmë informacionet të përgjithshme sa I takon borxhit publik. Në mënyrë vjetore, raportojmë në bazë të strategjisë afatmesme të menaxhimit të borxhit, është një informacion I cili publikohet nga drejtoria e borxhit. Publikojmë buletinin statistikor të borxhit publik çdo 3 muaj, po kështu në mënyrë tremujore publikojmë regjistrin e borxhit publik. Raportojmë edhe rezultatet e ankanteve të letrave me vlerë. Kjo është në mënyrë ditore. Dhe raportojmë edhe disa të dhëna që kërkon FMN-ja, standardet e FMN-së më saktë, që është databaza për sistemin e përgjithshëm të sistemit deklarimit pra të dhënave. Kjo është çdo 3 muaj. Një statistikë tjetër e rëndësishme që menaxhohet nga banka botërore dhe kur raportojmë të gjitha statistikat e borxhit është PSDS-ja, një statistikat e borxhit të sektorit publik, pra, që menaxhohet nga banka botërore dhe këtë e bëjmë së bashku ne pra me bankën botërore. Po kështu në nivel qendror, Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka një website ku publikon informacione për emetimin e letrave me vlerë të qeverisë në tregun parësor dhe raportojmë Po kështu, I raportojmë fani parlamentit një raport të posaçëm vjetor me të dhëna të borxhit. Sa I takon vlerësimit, metodës të vlerësimit në këtë rast, ne për qëllime statistikore dhe për qëllime të regjistrimit, e raportojnë borxhin me kosto të amortizuar. Ku borxhi matet me kosto fillestare, minus kosto në amortizuar. Amortizimin, panjen. Kemi një sistem për regjistrimin dhe raportimin e borxhit publik, dhe të operacionit është një sistem I quajtur sistemi menaxhimit të borxhit dhe analizës financiare I UNCTAD-s. Ky sistem, por siç e thash, përdoret për regjistrimin dhe raportimin e borxhit publik dhe të operacionit lidhura për menaxhimin e investimeve. Sa I takon auditimit, ka dy struktura kryesore që auditojnë borxhin publik. Është kontroli I lartë I shtetit, por janë dhe audituesit e brendshëm të Ministrisë Financave dhe audituesit e brendshëm të njësive të tjera publike, të cilët po kështu fokusohen tek detyrimet e prapambetura. Me fokus të veçantë pra tek subjektet e tyre. Sa I takon problemeve me cilat hasin për lidhur me transparencën. Problematika kryesore ka të bëjë me mungesën e qartësisë për standardet e raportimit, si edhe me mbulimin e paplot të borxhit të sektorit publik. Për këtë arsye, ne kemi planifikuar disa masa apo veprime në funksion të rritjes së transparencës së borxhit në periudhën afatgjatë. Ne kemi në plan të përmirësojmë strategjinë afatmesme për të ushtjelluar më mirë në përputhje me standardet ndërkombëtare.
kemi në plan që të fuqizojmë transparencën e borxhit publik përmes mbledhjes dhe shpërndarjes së më shumë të dhënave mbi borxhin, përfshirë këtu dhe analizën e borxhit publik në mbështetjen e nxitjes së praktikave që ndryshme huamarrëse. Fokusi gjithashtu do jetë tek rritja e kapaciteteve me fokus të regjistrimi, raportimi dhe menaxhimi I borxhit. Kjo, krahas fuqizimit të lidhjes midis funksionit menaxhimit të riskut buxhetor dhe funksioneve të regjistrimit dhe raportimit të borxhit. Në të njëjtën kohë, një fokus I rëndësishëm do të jetë tek standardizimi I raporteve që publikohen për të bërë më të kuptueshëm dhe të konsultueshëm nga si nga publiku I gjerë, ashtu edhe nga bashkësia ndërkombëtare. Qeveria I ka dhënë përparësi zbatimit të një sistemi për menaxhimin e detyrimeve të prapambetura. Se sa më shumë të kuptohen këta arktueshmet e qeverisë, aq më shumë rriten mundësitë për marrjen e afat të fondeve që subjektet I detyrojnë shtetit. E thash në fillim që po ecim pa kalojmë pra drejt kontabilitetit të plot me të drejta dhe detyrimet konstatuara, deri në vit, pra mendojmë që në vitin 2022 do të fillojmë me këtë mënyrë apo bazë kontabilitetin. Kjo na ndihmon që të kemi hapat e përkatës. Kjo do të bëhet në bazë të planit strategjik të veprimit për vendin, ku janë hapat që duhet të ndërmarrë qeveria në funksion të kësaj. Kemi një plan konkret. Tashmë për të kuptuar kostot e uamarrjes në përdorim, për të ulur kostot e uamarrjes, për të zbatuar procesin e përfituar për uljen e kostove të uamarrjes. Kjo ishte ajo që kisha unë për të thënë se ta kon transparencës së borxhit. Do t'ja kaloj fjalën kolegës time Kesiana, e cila ka më shumë informacion se ta kon të dhënave që ne publikojmë në nivel statistikor. Faleminderit shumë. Faleminderit të gjithëve, e kam kënaqësi që të prezantoj, që mbaj këtë prezantim sot. Faleminderit Dritan për pjesën tënde të prezantimit. Tani do doja që të shihnim strukturën organizative të drejtorisë së borxhit. Pra, drejtoria e përgjithshme e borxhit publik dhe bashkëndimit të ndihmës së huaj është në fakt njësia e përcaktuar për Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë. Kjo drejtori merret me të gjitha aktivitetet e uamarrjes për të gjitha këto masa, merret edhe me strategjinë përkatëse. Kjo drejtori është organizuar në sektor të ndryshëm që janë si front office, middle office dhe back office. Sa I takon performancë e surisë së borxhit publik në Shqipëri, mund të them që në fund vitit 2019 niveli I borxhit të qeverisë qendrore ka rënë në nivel 76.3%. 66.3% të PGB-s, pra në krahasim me vitin 2015, gjatë këtyre 4 vjetëve kemi ulur me 4 pika. Por për shkak të dy krizave, dy goditjeve të rëndësishme, siç është tërmeti I nëntorit të vitit 2019 dhe kriza e COVID-19, kjo çoi pra në një ngritje të borxhit publik. Deri në fund të vitit 2020, borxhi publik parashikohet të rritet në 80.9% në raport me PBB-n, ndërkohë që e kemi për objektiv që ta ulim duke filluar që për vitit të ardhshëm, vitin 2021 pra, ku parashikojmë që këtë vit ta ulim në 78.6% dhe me ulje të mëtejshme në vitet e ardhshme për të arritur në 76.3% në vitin 2023. Tani do të flas për strukturën e borxhit publik, portofoli i përbëhet nga
instrumente afatgjata. Përmbi 60% e këti portofoli mbahet nga bankat e nivellit të dytë, pas cilat vin institucionet financiare bankare. Pastaj kemi edhe kreditor ndërkombëtar dhe pastaj privat. Në vitin 2020, rritja, pra nevoja në rritje për borx është mbuluar përmes tregut të brendshëm, por edhe në tregun e jashtëm përmes emetimit të eurobondit. Disa prej instrumenteve kryesorë financimi që janë përdorur gjatë vitit 2020 është emetimi i eurobondit. Është mbështetja buxhetore nga FMN-ja në rreth 174 milion euro, krahas të cilave nuk kam kaluar ende tek borxhi i brendshëm për vitin 2020, kam akoma tek struktura, pastaj kemi edhe dy kredite të tjera, huat të tjera që janë mbështetje buxhetore, është asistenca makrofinanciare e BE-s në formën e një huaje me kushte të buta nga Komisioni Evropian dhe mbështetje buxhetore e Bankës Botërore në rreth 80 milion dollar. Dëshiroj të përmend tani dhe borxhin e brendshëm ku përdoren i tituj të afatshkurtër për të mbuluar nevojat për likuiditet dhe për të përmirësuar profilin e maturimit të tregut. Në vitin 2020, në të gjitha ankande për titull shtetëror, kërkesa ka qenë më e madhe se nevojat e qeverisë për financim. Pra pas marrjes së të gjitha masave që mori qeveria në kuadër të parandalimit të COVID-19, kapaciteti i qeverisë për të marruar nuk është përkeqësuar, përkundrazi, thjesht mund ta shihni likuiditeti i planifikuar për këtë periudhë për tregun e brendshëm është mbuluar me sukses. Po kështu edhe normat e interesit nuk janë arritur, edhe pse ndodhemi në situatë të vështirë. Pra, norma mesatare ishte 3.84%, ndërsa madje më ulët për të tjerët. Tani do doja të flisja për emetimin e eurobondit. Patëm një emetim të shumë të suksesshëm në tregun ndërkombëtar këtë vit me një kërkesë shumë të madhe. Pra kërkesa ishte 4.4 herë më e lartë nga ajo që kërkonte vendin. Pra, siç e kemi parë, përmes menaxhimit efikas të kosteve të vëmarrjes, e kemi ulur riskun, por edhe riskun e vëmarrjes dhe riskun e normës së interesit. Pra, ka rënë norma interesit, si për borxhin e brendshëm, ashtu dhe ato të jashtëm. Tani do doja të flisja për profilin e vlerësimit kreditor. Pavarësisht nga kriza e dyfisht e tërmetit dhe e COVID, e infeksionit COVID-19, vlerësimi i Shqipërisë ka qëndruar i qëndrueshëm, po ta shikoni si nga Standard & Poor's, ashtu edhe nga Moody's. Pra në Moody's e kemi B1 i qëndrueshëm dhe B+ në Standard & Poor's. Pra kjo reflekton perspektivat e favorshme makroekonomike për Shqipërinë, por nënvizojnë disa probleme për përmirësim. Faleminderit shumë për vëmendjen. Arman is reconnecting momentarily. Thank you very much. Faleminderit shumë Drita Kesiana. Faleminderit për prezantimet shumë informuese. Sidomos lidhur me koordinimin e nevojshëm. Por në rastin e Shqipërisë për thesarin dhe për çështjet që ngritet për të mbuluar këto probleme që lidhen me ato që thotë plana në 5 fushat kryesore. Gjithashtu edhe sfidat që përmendat janë të ngjashme.
ta, me që folët për standardet, kam një pyetje për ju, Bona. Cili standard ndërkombëtar ju ka mbështetur ju në kuadër të hyrjes në BE, edhe bëndet fqinjë, se që Shqipëria dhe bëndet e tjera? Faleminderit, Arman. Për organizimin e këtij diskutimi për transparencën e borxhit, dua të theksoj nevojën për të pasur standarde shumë të mira për transparencën e borxhit në gjithë botën dhe BE-ja mund të shikohet si një katalizë shumë e mirë që përpiqet të promovojë standarde të tilla në vendet e BE-s, por edhe në vendet që aspirojnë të futen në BE. Gjatë viteve të ardhshme si Shqipëria dhe vendet e tjera në Ballkanin Perëndimor. Dhe për këtë qëllim, BE-ja kërkon standardin ESA 2010, lidhë që është me bazë të të drejtave dhe gjimit konstatuara. Arsyeja për këtë është që të sigurohet bazë uniforme, informacione të krahasueshme për gjithë vendet antare të BE-s për të arritur cilësinë e mirë të të dhënave që është e dobishme për raportimin dhe për krahasimin e rezultateve midis vendeve të ndryshme. Si pasoj, kjo do të përmirësonte mikurin e buxhetit dhe mikro buxhetin për të përmirësuar politika dhe vendimarrjen. Si pas traktatit të BE-s, shtetet antare duhet të shmangin deficitet të tepruara dhe protokolli përcakton vlerat, pragjet e lejuara të deficitit të borxhit. Në buxhetit të falë, kjo është 60%. Kjo përcakton kërkesën EFSA 2010 përfshin për kufizime specifike lidhur me llogaritjen e këtyre treguesve, por EFSA 2010 dhe njerë, si kundër edhe kuadre tjera statistikore, është në nivelin makro. Në disa raste nuk është i zbatushëm në nivelin mikro. Dhe vendet duhet në fakt të kenë kontabilitet mirë me të drejtë, metodologji të mirë dhe standardet mira të kontabilitetit me drejtë durimit të konstatuara ndryshe, duhet detyrohen të përdorin masa të ndryshme dhe përshtatje ndryshme statistikore që janë të prirura për gabime. Për këtë qëllim, IPSAS do të ishte një nga zgjidhjet, sepse janë standarde ndërkombëtare në bazë të drejtës detyrimisht konstatuara dhe lejojnë raportim të duhur financiar, ofrojnë matje kriteret e njohjes. Kriteret e njohjes së matjeve. Pra, zbatimi IPSAS do të kontribuonte edhe në raportimi fiskal, që është kaq shumë në interesin e vendeve. BE-ja është përpjekur të vlerësoj nëse IPSAS do të ishte një standard i përshtatshëm për zbatim në BE. Në bazë zbatimit të IFSR-s për sektorin privat. Një vlerësim i tillë erdhi në përfundim se IPSAS është një bazë e mirë, por BE-ja do të bëjë standardet e beta IPSAS. Deri tani nuk ka ndonjë produkt përfundimtar lidhur me standardet e kontabilitetit të BE-s. Pra, deri tani IPSAS është pika, një piket krahasuese e gjallë në këtë drejtim, dhe që nga 2012-a, kur BE-ja filloi që të
diskutonte rreth procesit apo projektit EPSAS, EPSAS ka përgatitur shumë standarde dhe ka zgjeruar ato që kishte. Pra është përfshin standarde më të gjëra për kontabilitetin e sektorit publik. Do të dëgjojmë për EPSAS-in. Faleminderit shumë për sqarimin që bët lidhur me shtetet anëtarë. Edhe për projektin e BE-s që na sqaruat që do të ishte I dobishëm. Faleminderit. Kalojmë tek Armenia. Tani ja kaloj fjalën Arturit. Nga ministri, shefi I sektorit strategjisë dhe menaxhimit të risqeve. Ministrinë e Financave. Faleminderit Arman. Faleminderit Bankës Botërore për këtë aktivitet që ka organizuar. Tani do të ndaj me ju prezantimin tim. Pra Arturi është, a Ivona është një ekspert I lartë në Bankën Botërore. Ekspert e falë. Artur, ja një minutë, sa ta bëj gati prezentimin. Kalojmë në tek Republika e Kirgistanit. Jo, një minutë. Në ekranin e përbashkët nuk e shoh prezentimin tim akoma. Po. E shikoni tani? Po, vazhdojnë ju lutem. Faleminderit. Do t'ju jap një detë përgjithshme shkurtimisht dhe pasar do të flas për kuadrin, statistikat e borxhit publik, për raportet, informacionet dhe së fundit do të diskutoj masat e mëdha. Nga ne. Armenia është një vend I vogël me popullsi për 3 milion. Po nga ana tjetër, është Republikë Parlamentare, teritori 29.000, gati 30.000 kilometra katrore, popullsia si shtanë 3 milion, diaspora 8 milion në gjithë botën, kuadri ligjor I menaxhimit të borxhit, legjislacioni armenis për borxhin publik, për bankën qëndrore, kadër rregullore të tjera. Ligji për borxhin publik u miratua në 2008 nga Asamblea Popullore. Qëllimi I ligjit është që të siguroj menaxhimin efikas të borxhit publik. Qëllimi kryesor I qeverisë pra është që të ketë një strukturë publike të mirë. Borxhi është agregat I borxhit qeverisë dhe I bankës qëndrore në emër të qeverisë përcakton objektivat kryesore të bankës kryesore dhe një nga objektivat kryesore është hartimi, përmbledhja dhe publikimi I borxhit publik. Pra kemi borxhin e brendshëm, të jashtëm, diversifikimi I borxhit varet nga rezidenca. Në një dhjetë I ligjit përcakton që menaxhimi I borxhit publik duhet kryet bazuar në parimet e transparentës, llogaridhënies, parashikueshmërisë dhe publicitet. Ministria e Financave dhe Banka Qendrore duhet të kryejnë në regjistrimin, kontabilizimin dhe e borxhit dhe duhet të jenë përgjegjëse për qëndrueshmërinë e të dhënave, sigurinë e dhëmave. Pra, ligji si shta shumë miratua në 96. Banga, borxhi jashtë merret nga banga qëndrore, përcaktohen objektivat kryesore të bankës qëndrore, që thot që kjo bëhet për të siguruar stabilitet financiar. Një nga objektivat kryesore është hartimi për mbledhja pra dhe publikimi I statistikave të borxhit, brendshëm dhe jashtëm.
statistikat e borxhit publik. Pra kontabilitet shtetëror shpe bas monetar, monetare. Statistikat mbështetin në kuadrin e qeverisjes. Ministria e Financave përfilon të dhënat mbi borxhin e jashtëm dhe të brendshëm të në sektorëve qendror. Njësit e qeverisje vendore kanë të drejtën të marrin hua si pas ligjit për vetë qeverisje vendorin. Po, për bë, për bërë, për bërë e borxhit, njësit për bërë e borxhit për gjithëm si avrisa e meni, vetëm të dhënat e borxhit jashtëm të bankës qendrore përfshin në logaritjen e borxhit publik. Pra, këtu kanë një skem ku përshkruhet gjithë të institucionet që përfshin në marrin pra e borxhit. Si që dini, Banka Qendrore është një nën sekretor i sektorit publik në llogaritjen e borxhit publik, sipas ligjit, vetëm Banka Qendrore është ajo që është përgjegjëse pra si merr borxhin. Të dhënat e borxhit të shoqërive jo financiare nuk përfshihen në të dhënat e borxhit publik. Pra, tabela në Excel përdoren për regjistrimin e të dhënave të borxhit qeverisjes qendrore, nuk ka ndërfaqje me sistemin e informacionit të menaxhimit financiar. Sipas legjislacionit kombëtar, detyrimet e prapambetura mbi titujt e borxhit dhe huat, përfshirë interesat që nuk pagohen në afat, duhet të njihen në të dhënat statistikore dhe të përfshihen në stokun e borxhit. Konsolidim e dhënave për borxhin publik. Aktualisht, letrat me vlerë të borxhit publik vlerësohen me vlerë nominale. Meqense qeverisja lokale nuk ka marrë borxhe, nuk ka nevojë të bëhet konsolidimi i të dhënave për borxhin publik apo për borxhin e bankës qendrore. Sepse ajo i jep hua. Sepse sipas ligjit të bankës qendrore nuk lejohet dhënia huave nga kjo bankë për instrumentet për qeverinë dhe usit e saj. Letrat me vlerë të borxhit publik vlerësohen me vlerë nominale për përfilimin e statistikave. Pra ato paraqiten pra vlerësohen me vlerë nominale. Raportet dhe informacionit në borxhin e sektorit publik. Të dhënat e përfiluara me statistikat e borxhit publik nxiren mbi baza mujore, tre mujore dhe vjetore nga Ministria e Financave. Pra, buletini statistikor për borxhin publik publikohet çdo muaj dhe mbulon borxhin e brendshëm dhe të jashtëm të qeverisjes qendrore dhe dorëzanit. Për hua, borxhin e jashtë BQ-s, si dhe huat dhe nën huat buxhetore. I jep informacion për stokun e borxhit në bazë të raportit për buxhetin e shtetit, ku jepen informacione edhe për buxhetin, për borxhin publik dhe detyrimet e shkuarit. Raporti vjetor për borxhin publik, mbulon borxhin e brendshëm dhe të jashtëm të qeverisë qendrore, dorëzanit për hua dhe borxhin e jashtëm. Ministria e Financave publikon në faqen e saj në internet edhe raporte dhe informacione të tjera për borxhin. Pastaj raportet pra dietore që mbulojnë borxhin e brendshëm dhe të jashtëm të qeverisjes qendrore, dorëzanit për hua dhe borxhin e jashtëm të BQ-s. Gjithashtu dhe për stoqet e borxheve dhe masat për riskun. Raportet vjetore botohen edhe me
në letër dhe bëhen të disponueshme për qeverinë, për institucionet publiku dhe për Ministrinë Sigurisht Financave. Ministri e Financave publikon edhe raportet të tjera, informacionet të tjera për borxhin në faqen e saj. Qeveria qendrore jep nën hua dhe dorzani. Për dorzanit mund shtetërore mund të jepen në bazë të një opinioni pozitiv të Ministrisë së Financave, duke marrë parasysh përputhshmërinë me strategjinë e qeverisë. Kushtet kryesore për dhënien e dorzanive buxhetore. Ministri e Financave ka të drejtë të kqyrë gjendjen financiare përpara shlyerjes së huas në pas marrëveshjeve të dorzanit e jashtme regjistrohen si borx i bankës qendrore dhe sasia është e mbetur është mbi 457 milion USD. Nënhurjen e jashtme nga qeveritë u janë dhënë kryesisht në marrëveshje shtetërore të sektorit energjetik. Dhe kredit dhe huat e jashtme janë investuar nëpërmjet njësive të zbatimit të projekteve. Në sektorin e energjisë, bujqësisë, ujitjes, transport dhe ndërtimit të rrugëve në arsim në sektorin publik, furnizimin me ujë e të tjera. Hua për mbështetjen buxhetore dhe aktualisht ka një shumë për të paguar është 4.572 milion për huat në kuadrin e hua marrjes së brendshme. Janë dhënë kryesisht nga institucionet financiare për ofrimin e shërbimeve të ndryshme. Mbikëqyrja e sektorit publik, dhoma e kontrollit armenis përgjigjet për auditimin e jashtë të borxhit publik në Armeni. Auditimi i fundit është bërë në 2019. Auditimi i brendshëm është aktualisht shërbim i kaluar me kontratë 8/3 për Ministrinë e Financave. Qeveria qendrore, borxhi i qeverisë qendrore, të dhënat për këtë borxh dhe projektet e investimeve publike rakordohen periodikisht dhe i korespondojnë burimeve të bashkit, të borxhit. Masat kryesore që pengojnë transparencën e borxhit dhe masat për përmirimin e saj. Problemi i madh që pengon transparencën në shmbullimin i paplotë i borxhit të sektorit publik nga ana e legjislacionit, të cilat nuk janë përfshirë në regjistrimin e borxhit publik. Dhe e dyta është përdorimi jo i plotë i standardeve financiare dhe kontabël. Pra masat për rritjen e transparencës, përmirësimi i kuadrit rregullator duke miratuar standardet ndërkombëtare të raportimit të borxhit, si dhe zbatimi i GFSM-s 2014 dhe APSAS në Armeni. Pastaj vazhdimi i ngritjes së kapaciteteve të personelit me fokus të regjistrimi, raportimi dhe menaxhimi i borxhit. Dhe së fundi përdorimi jo i plot i standardeve financiare dhe kontabël. Aktualisht, Ministria e Financave po punon për të mbështetur kontabilizimin dhe raportimin e borxhit për të forcuar lidhjen midis funksionit menaxhimit fiskal dhe raportimit të borxhit. Faleminderit për interesin dhe për vëmendjen tuaj.
Faleminderit shumë Artur, ishte shumë interesante. Ishte shumë rëndësishme që ju ritheksuat këto fushat që janë kryesore, ndërtimi kapaciteteve dhe menaxhimi I sistemeve financiare që janë shumë të rëndësishme. Që lidhen edhe këto me pesë fushat e përmendura nga Svetlana. Me që nuk kemi kohë, dua t'ju bëj një pyetje të shkurtër. Ku janë mangësitë kryesore në lidhje me të dhënave për shkallën dhe për bërjen e borxhit publik? And it's very clear that sigurisht për të ndjekur të gjitha ndryshimet që kanë ndodhur në skenën ndërkombëtare. Për të parë të cilat janë burime tradicionale në krahasim me ato jo tradicionale, ka ndryshuar e gjithë panorama e borxhit. Shumë progres është bërë nga autoritetet kombëtare, por mbledhja dhe përpylimi dhe shpërndarja e të dhënave në borxhin ende paraqet vështirësi dhe ende nuk janë arritur standardet për cilat është rënë dakord ndërkombëtarisht cilësia e të dhënave kanë nevojë për përmirësim të mëtejshëm dhe kjo varet shumë nga faktorë të ndryshëm përfshirë këtu për kufizimin e koncepteve të borxhit për caktimin e strukturës organizative që kjo do t'i jepte mundësi vendi për të mbledhur informacion, për të kuptuar dhe menaxhuar më mirë vendimet. Sfidat, pak a shumë, janë në të gjitha fushat, siç është për shembull përcaktimi instrumenteve për regjistrimin mungesa integrimit të dhënave me flukset të hyrjes dhe daljes të borxhit. Ai që kemi bënë drejt gjatë këtyre viteve ka një nën deklarim të borxhit dhe kjo është një nga mangësitë në të gjitha rastet. Por në rast të këtyre problemeve sigurisht që çka përmenda flukset dhe apo problemet të tjera si që janë për shumë kur nuk kemi të dhëna në kohë apo kur nuk kemi një menaxhim të duhur pra nuk është kuadri duhur ligjor janë njësit vendore të cilat me ligj kanë të drejtën të marrin hua por rishqet bugjetore të këtyre komunave dhe bashkive mund të krijojnë kufizime mbi huamarrjen e mëtejshme nëse nuk regjistrohen siç duhet. Ka vende të cilat e kanë të mirë mbulimin, por në shumicën e vendeve që shikojmë mbi kyçëria pra shikojmë që ka një të pri me borxhin e mbuluar me dorëzani duhet që ta mbulojnë këtë hap këtë mungesë informacioni pra këtë boshllëk informacioni që tjetër që dëshoj ta përmend është se pjesa më e madhe e nën raportimit janë ndërmarrje shtetërore ndërkohë që ka pjesë të instrumentit të mbulimit të borxhit që ka që ua bështirëson zyrave të menaxhimit borxhit që të menaxhojnë siç duhet cilësia e të dhënave është gjithmonë e rëndësishme dhe për të pasur një menaxhim më të mirë duhet që të kesh edhe një menaxhim të duhur. Pra, e gjithë ky si thua peizazh financimi shikon dhe instrumentet e ndryshme. Kjo e rëndësishme është si të interpretojnë këto të dhëna, si të përfshihen informacionet për instrumentet e UAV-s në raport.
një pyetje specifike që ka lidhur me kodet fundesh të saktë. Sa të sakta janë raportimet e depozitave që mbajnë njësit ekonomike të sektorit publik pra bankave, bankët qëndrore pra, a përsaktohen, a si që duhet këto si borgj apo jo, pra këto janë gjërat të cilat ne I shohim gjithkohës me raportim, pra gjithmonë ka vështleqet, shumë mirë, po për te, ku a dhënë një zërë kërëtërit me qeveria, ka dhe një kategori të detyrime të kushtëzuara, të cilat shkojmë për te ndërmarrjeve shtetërore, ka kjo është një risk I mundshëm për portofolin e borxhit, ku bëhet fjalë për PPP, apo për pasin e llogaritë jashtë vendit, pra qeverit janë të detyruara që të japin dorëzani për. Por, këto janë mundësi të mundshme në qeveri pra. Gjithmonë, ka probleme të tila, ka probleme me matjen, që ndë njëherë janë të komplikuara, janë kostot e detyrimet që shoqërojnë PPP-t, pra këto janë gjërat të cilat që për ive u hapin punë, në vështirësi, sa I takon matjes e rrisjeve të mundshme. Për të ditur se cili është detyrimi I vërtet. Dhe si që përmendam përpara, procedurat e dobta të matjes së listimit të borxhit pra paraqesin probleme ka mungesë integrimit të informacionit të borxhit, qarkullim të informacionit për borxhin, po kështu dhe sistemet janë të papara në mbar qeverisën, dhe në njërë këto njësit e ndryshme nuk e ndimë njërë tjetën. Pra, këto probleme kryojnë këto përshloqe në cilësime të dhënave. Faleminderit shumë e dhisë për këto komente shumë të mire, të kalon të një të kësantaj. Zantaj, Luis, është në Ministria e Financave. Shantaj, tani e keni fjallën ju. Ju lutëm, dizni dhe mikrofonin. Nuk ju dëgjoj mende, Shantaj. Ju lutëm, të ndisni mikrofonin. Ju lutëm zhëntaj. Po, ja, dhe prezentimisht, po. Nëse dëgjohem, po, dëgjoheni, mund të vijojmë. Mirë dita të ndëruar kolegë, me kam përkënaqësi t'ju që të them mirë dita. Dhe një që mund të ju them për situatën në Republikën e Kyrgyzstanit, sa I takon borxhet publik. Jo më larkë se javën që shkoj, parlamenti I vendit tonë ka miratuar projekt buxhetin e shtetit në shqyrtimin e parë, ku janë miratuar të rreguesit kryesor. Ndërsa të tjera dhe të borxhit. Por, në fillim, dëshiroj që të shpreh falënderimin tim Bankës Botërore
për të gjithë asistentët që ka dhënë Kirgistanit, por edhe për organizimin e këtij seminari. Ky ka qenë një vit I vështirë për vitin ton, për vendin ton, sidomos për shkak të pandemisë së koronavirusit, ku kemi pasur shumë raste me të sëmur nga COVID-19, ekonomia jonë ka marrë një goditje të konsiderueshme, e cila ka ndikuar negativisht në jetën shoqërore dhe ekonomike të vendit tonë. Pavarësisht nga të gjitha këto, si të duke me duke u bazuar në bashkimin e forcave dhe duke punuar të gjithë në të gjithë sektorët, situata ekonomike stabilizuar dhe e kemi mundur që të përgatisim buxhetin për 3 vitet e ardhshme, pra për vitin 2021 deri 2023. Në këtë grafik mund të shihni se borxhi I jashtëm do të rritet bashkë me shërbimin që bëhet borxhet, ku kulmi arrihet në vitin 2025. Aktualisht, ndërkohë që konsiderojmë pra që kemi një volum të madh borxhi, dhe kjo është vetëm në qeverisjen e përgjithshme përfshirë këtu borxhin bilateral dhe shumë latë dhe shumë palësh, pra dy palësh dhe shumë palësh. Pra është një volum I lartë borxhi publik që krijon një barë të madhe mbi buxhetin e shtetit. Dhe qeveria jonë është detyruar që të shkurtoj në mënyrë të konsiderueshme shpenzimet publike për të ruajtur balancën, për të ruajtur për deficitin buxhetor, por edhe situatën e përgjithshme ekonomike e cila ka nevojë për balancim. Transparenca dhe raportimin e duhur I buxhetit, jo vetëm I borxhit publik, janë shumë të rëndësishme. Tre fushat kryesore të regjistrimit përfshin borxhin publik si pjesë e buxhetit kombëtar, kemi hartuar një strategji kombëtare për 3 vjet dhe kemi menaxhuar borxhin publik, I cili do jetë një, me një akt normativ për 3 vjet. Pra për 3 vitet e ardhshme kemi miratuar strategjin nga qeveria, ku kemi vendosur objektiva dhe treguesit kryesor që lipset të arrihen nga qeveria në kuadër të borxhit publik. Cilët janë raportet kryesore që përzvojnë nga Ministria e Financave lidhur me borxhin publik? Një lloj raportimi është raportimi mujor për strukturën e borxhit publik. Është raport I cili jepet në këtë format çdo muaj, pra dhe publikohet në websajtin e Ministrisë së Financave dhe përdoret si bazë për raport për të raportuar përpara ministrisë qeverisë dhe parlamentit. Përfshin marrëveshjet dypalshe dhe ato shumëpalshe. Duke zbërthyer pra borxhin sipas çdo kreditori. Gjithashtu tregon edhe raportin midis borxhit publik dhe produktit të brendshëm bruto të vendit. Ky borxh llogaritet në vlerë nominale të titujve të qeverisë, pra të letrave me vlerë të qeverisë. Për shembull, raporti I përgjithshëm tregon
vlerë nominale, por flet edhe për problematikën e letrën me vlerë publike dhe shumën e shlyer për këto letra me vlerë. Ky është një sistem gjërmimi, I cili është duke hasur vështirësi teknike, sepse është I dhjetëruar. Nuk kemi pra mundësi analitike për mes këtij sistemi, është vështirë që të bëhet një parashikim I tuaj, pra nëse duan përdorim këtë sistem. Tani, Ministria e Financave dhe e gjithë qeveria është duke zhvilluar një program të ri siç pra të ngjashëm me ato që përmendën dhe kolegët e mi nga Shqipëria dhe nga Armenia, pa që përdorin pra një sistem të tillë. Nëse duam të flasim për mënyrën e dytë të raportimit, këtë mund ta shihni, pra në këtë diapozitivë. Pra, përmes Bankës Botërore dhe Bankës Kombëtare të Republikës së Kirgjistanit dhe I shohim të gjithë parametrat e borxhit të brendshëm, borxhit të jashtëm, investimet, pagesat e shërbimit të borxhit. Pra burimet e borxhit të palësh, shumë palësh, duke pra kemi informacione të plota. Raporti I tretë. Banka Botërore e di se raporti DRS që I prezentohet çdo vit pra kjo ky raport tregon jep informacion të gjërësishëm për borxhin. Dëshiroj të flas tani edhe për transparencën. Ministria e Financave ka një sektor që ka të që merret me transparencën e financave publike. Janë dokumentet normative të cilat kanë për synim rritjen e transparencës së qeverisë, jo vetëm të financave publike, por edhe të sistemit të buxhetor në përgjithësi. Kjo sa I takon raportimit dhe transparencës. Tani, sa I takon borxhit publik gjithsej. Ky informacion është përmendur më përpara, është një nismë për restrukturimin e borxhit publik, për shtyrjen e afatit të shlyerjes së borxhit edhe me kombet e tjera, pra si pjesë e mbështetjes në rastin e pandemisë. Pra Republika e Kirgjistanit ka qenë kryesisht të bazuar në këtë nismë me pezullimin e shlyerjes së borxhit. Në këtë mënyrë kemi arritur një marrëveshje me një të dytën e vendeve nga cilat kemi marrë hua për ato që kanë zgjeruar këtë restrukturim të takon rinegocimit me klubin e Parisit. Por negociatat vijojnë sepse ka pasur disa kushte të caktuara për restrukturimin edhe ne jemi duke rinegociuar zgjidhjet.
dhe nëse negociatat vijojnë në mënyrë pozitive, atëherë do të kemi disa kursime për buxhetin. Sido që të jenë, edhe sikur këto marrveshjen nuk do të arrihen. Fondet që janë parashikuar për shlyerjen sipas këtyre marrveshjeve janë të përfshira gjithsesi në buxhetin e shtetit. Pra nuk ka risk shlyerje apo mos shlyerje më saktë. Çfarë tjetër do të shtoja për raportimin? Për auditimin e borxhit publik në vendin ton, auditimi bëhet përmes një dhome auditimi që mbështetet nga mbështetjen e parlamentit kohët e fundit. Dhoma auditimit ka bërë një auditim të plot për atë borxhit. A ka bërë auditim qeverisës për shirë dhe borxhin në këtë rast? Ky raport është miratuar nga qeveria dhe është publikuar nga qeveria në media të ndryshme dhe në website-in përkatëse. Kaq kisha për të thënë, ne takon transparentin për raportimin. Faleminderit shumë. Faleminderit gjithë. Faleminderit shumë. Shumë për prezantimeve kryesin për të marrë shtetërore. Po në vendin tuaj, pra, çfarë mund të bëhet për të monitoruar në mënyrë të efektshme? Po, përshëndetje. Faleminderit Arman. Kjo është një pyetje shumë e mirë dhe disa prej forcëve kanë përmendur ndikimin që kanë ndërmarrjet shtetërore në borxhin publik të përgjithshëm përfshirë dhe Elvisin, e cila shpjegoi aspektet teknike dhe ndikimin që ka pamarrja e ndërmarrjes shtetërore në nivelet e borxhit publik. Çështja e borxhit të ndërmarrjes shtetërore po bëhet më akute, sidomos në këtë periudhë krize. Sigurisht këtë e shikojmë në të gjitha pra qeverisë për cilat ne fundojmë. Kur shikon ndërmarrjen shtetërore dhe mënyrën se si marrin hua, këto ose mund të shkojnë pra përmes buxhetit, pra përmes qeverisë, dhe mund marrin hua drejt për drejt pra nga qeveria ose duke marrë dorëzani nga shteti, ose mund t'i drejtohen bankave, pra tregu drejt për drejt. Por, si që përmendi e vitë, gjatë periudhave të krizës, të krizave, pra, është normale, pra, që të pritet që të paguhen në rastin e ndërmarrjeve të shoqërive pa vështirësi. Në këtë rast, shumë qeveria mund të ndërhyjë dhe t'i shpëtojë këtë shoqëri, edhe pse borxhet e tyre mund mos kenë qenë të mbuluar nga një dorëzani, pra mund mos ketë shpërur dorëzani. Shpesh ekziston një presion nga publiku që i shtyn qeverisë që të mbulojnë pra borxhet e ndërmarrjeve shtetërore, edhe kur këto janë të mbuluara me dorëzani shtetërore. Prandaj është e rëndësishme që qeveritë të monitorojnë edhe borxhin e ndërmarrjes shtetërore më me kujdes. Dhe këtë po bën dhe Republika e Kirgjistanit. Pra, listacioni i buxhetit në Republikën e Kirgjistanit u ndalon ndërmarrjes shtetërore që të marrin borxh në mënyrë pavarur çdo gjë. Pra, sa herë që ndërmarrjes shtetërore marrin borxh, pra, në këtë rast, kjo duhet të kalojë përmes qeverisë. Dhe kjo është një prej masave ku qeveria e gjurmon dhe i kupton mirë se ku është një ndërmarrje shtetërore në një moment të caktuar kohor. Siç e përmenda pra, shumë folës kanë
for April. Për kam punuar për të gjëmuar siç duhet. Pra, së pari duhet të ndjekur detyrimet e dëmash të tërore dhe marrja e tyre që kanë lidhje me qeverin ose për ose nëse marrin drejt për drejt kredi nga qeverit apo nëse qeveri dalin të dorëzanës ose kur dëmash të tërore në mënyrë pavarur marrin borx. Pra, qeveria duhet të gjërmojë mirë në bazë të të dhënave cilësore. Kjo është e rëndësishme pra që të di që tu ka dy tjerë kyçe, pra. Sa në rëthot, dhe standartit për katë, në mënyrë që të dhënat të jenë cilësore, gjëja të tretë që ende nuk e kemi parë, është menaxhimi në mënyrë proaktive e këtij risku, pra jo vetëm të monitorohen dëmaje shtetërore, me përputhshmëri atyre me detyrime, me këto detyrime, por të punohet në mënyrë proaktive me dëmaje shtetërore për të pasur përmirësim, për të mbikëqyrë sa më mirë aktivitetet e tyre, për të ulur rrisjet. Shpresoj nuk kam folur shumë gjatë. Faleminderit shumë Natalia, do t'i mbajmë parasysh këto elemente sepse janë shumë të rëndësishme. Pra, përpara se t'ia kthej fjalën Dimitrit, dëshiroj që të përfitoj nga rasti, sepse siç e dini, në këtë program i cilin mbështetet në programin Pulsar dhe Pulsari është një aktivitet donator pra është një program që mbulohet nga donatorët Këshillit të Ministrisë së Financave. Këshilli ka një fjalë të vjetër që është këshilltar pranë Ministrisë Federale Austriake të Financave. Agnes, duhet të shtyp një butonin request to speak. Po. Pyetja që kam unë është kjo. Ministria Federale e Austriake e Financave, si e shikojnë këtë raportim të borxhe dhe të mësë publike? Faleminderit Arman, faleminderit të gjithëve për këtë kontribut për në këtë seancë dhe që po bëhet në kohën e duhur. Pra, është të vlerësuar. Pra, duhet kemi parasysh duhet që të kemi pra punë dhe përpjekje për të rritur efikasitetin dhe efektivitetin në këtë aspekt. Praktikisht u bën një hanë atyre që u përmend nga shumë folës në këta persona. Nga parafolës e përsakt, ku u përmend se raportimi është i rëndësishëm për të rritur transparencën e përshtatshmërinë e informacioneve. Borgjen, investimet e përgjithësi. Transparenca, sidomos në publik dhe në llogaridhëni. Përkryesi kërkon ndjes, por ka zhurmë nga mikrofoni. But at least financial reporting has the potential to increase efficiency. Raportimi financiar ka potencial të kapacitetit duke ndihmuar zyrtarët dhe palët e tjerë të interesit për të qenë më të informuar sa u takon detyrimeve dhe për të kontribuar në qëndrueshmërin financiare, dhe sidomos në rrethanat në të cilat ndodhemi, transparenca është e rëndësishme për të gjurmuar detyrimet financiare të qeverisë, por edhe për të kufizuar flukset dalse me cilët po përballen vendet tani në mënyrë adekuate dhe për të pasur qëndrueshmëri fiskale. Pra për ne është e qartë se sa i takon agjendës menaxhimit financiar në përgjithësi dhe rregullimit financiar mbetet imperative, jo vetëm për ne, por
edhe në angazhimin tonë si bank. Prandaj dëshiroj ta mbyll duke thënë se me kënaqësi do të vazhdojmë bashkëpunimin tonë në kuadrin e rregullimit financiar, por edhe përmes programeve të tilla, siç është programi Pulsar për kontabilitetin dhe raportimin në sektorin publik në këtë rajon të Evropës për të shkëmbyer pra mësimet që nxjera dhe për të mundësuar një mjedis që do të ndihmonte në përmirësimin e raportimit të harmonizuar. Faleminderit shumë Agnes, faleminderit juve personalisht Ministrisë Financave për mbështetjen tuaj për CFRR dhe për programin Pulsar. Faleminderit të gjithë prezantuesit, folësit për që ndanë me pikpamjet e tyre, më që se flasë për standardit, kalëm tani tek kolegu tjetër që ka prezentuar Janin. Faleminderit Arman, faleminderit koleg për këtë seancë kaq informative. Jan, është kënaqësi që shihemi të gjithmonë. Nëse jeni gati, mund të filloni me prezantimin, meqense edhe koha po kalon, jemi vonë. Faleminderit shumë, Dimitri. Konfirmoni nëse e shikoni prezantimin? Ja, ende nuk e shohim. Nuk e di nëse keni nevojë për asistencë, për ndihmë. Nuk e di nëse dëgjohem mirë. Po, dëgjohem. Pra presoj se jeni në diapozitivën e parë aktualisht, sepse nuk e shikoj. Mirë. Faleminderit të gjithëve për këtë aktivitet. Unë vi drejt nga një takim i BSN-së KSP-s që zgjati deri në vonë. Sa i takon prezentimit, Dimitri, duhet të kaloni në diapozitivin 2. Pra, po përpiqem që shikoni. Klikoni butonin presentation dhe jo live video. Nuk e dija e shihni tani prezentimin. Pa. Kam vedem live video dhe prezentimin nuk klikohet. Unë kam kopjen, nuk e di cili është titulli i diapozitivit që unë vjoj të prezentoj. Është diapozitivi e prezantimi përgjithshëm i SNKSP-ve. Pra, nuk e dija kanë dalë të gjithë të rreshtat. Po, në rregull atë. Pra, konteksti, të vendosim kontekstin SNKSP-t, pra, çfarë janë këto? Janë standardet cilësore botërorë të raportimit financiar që përdor nga njësitë ekonomike të sektorit publik, dhe është interesante se si kjo përputhet me diskutimin që ne kemi këtu sot, por sigurisht është shumë aktual për këtë diskutim që Austria për shembull është një prej vendeve që i përdorin këto standarde. Janë standarde të cilat ndihmojnë në krahasueshmërinë e dhënave, transparencën e dhënave, edhe pse ka KSP kombëtare, por standardet parsor janë 37 në KSP-t me të drejta dhe detyrimet konstatuara, të cilat mbulojnë aspektet baza elementare
pra kurinjet një transakcion si matet edhe si paraqitet në bilan. Por, aty ku mundet kërtuhet për aty në KSP-t, bështetën nëse në refer të sektorit privat, si bazë. Por, pra, kjo bështetën atë parimi që nëse një veprim është njëjtë si sektorit publik dhe atë privat, duhet të kontabilizohet në të njëjtën mënyrë. Ka sigurisht teknologjia është ndryshuar në kuadrin e sektorit publik, ka shembujt janë të ndryshëm, por është po për tema që janë komplet të ndryshme siç janë tatim taksat, në këtë rast janë përgatitur standarde të reja, siç e shikoni pra, ne publikojmë rregullisht aktualisht 1/3 të SNKSP-ve janë specifike ose plotësisht ose kryesisht për sektorin publik. Të një lidhja me SNRF për shumë rëndësishme, duke pasur parasysh edhe diskutimi që bëm për ndërmarrjet shtetërore, sepse SNKSP 35 për konsolidimin i merr parimet drejt për drejt nga SNRF-ja dhe i zbatojnë për sektorin publik. Pra, normalisht, ndërmarrjet shtetërore do të duhet që të ishin të konsoliduara në pasqyrën financiare të qeverisës. Është shumë rëndësishme pra mënyra si i përdorin këto standarde. Sepse SNKSP-ja përkat se duke qenë se këto bazojnë tek SNRF-ja, nuk do të ishte problem pra që të konsolidoj informacion me bazë SNRF-ja në pasqyrën financiare konsoliduar si pas SNKSP-ve. Të vetëm fusha praktike që në të talin për shumë është aty ku meren, kur bëhen zgjedhjet e ndryshme e në marrë shtetëror, po të domë shumë informacion, po të shkoni në website në SNKSP-ve, keni një rubrik me pyetje dhe përgjigje që mbulojnë pikërisht me këtë aspekt. Dimitri, nëse mundet kalosh në prezantimin, në fani, në diapozitivin tjetër. Instrumentet financiare, në fani, udhëzuesi për instrumentet financiare nga bësën në KSP-ja. Pra, në fëtel, sa i ka konë, projekteve të më të para, dikur, pra, këto mbështeteshin në SNRF-t e vjetra dhe ishin, dhe kjo rezultoj në tre standarte, që ishin SNRF-t 28-30, harmonizuar me SNRF-t, po këto janë në fillim, pra, në projekt, kishte disa fusha specifike të sektorit publik të cilat kërkonin një analizë më të kondicionuar dhe nuk ishin kohë që ta kryen në atë kohë. Prandaj dhe i përfshim një projekt më vete nga instrumentet që të fikë të tërë financiar dhe do të indikoj se çfarë mbulon kjo pas pak. Pra sa ta kon këti objektivi, kërë një dimitur që nuk ka një dhe pozitivit tjetër, kjo ka filluar në vitin 2016, ku në bërra kuretarë, bodje dhe së në KSP-ve, ishte një projekt harmonizimi, ka filluar me së në rëfët, për të përpshirë pas kërkesën për leja të së në rëfët në ndë. Kjo, me të përësysh, modelin e humbjeve kreditore, dhe një qasje tjetër. Kjo shikon të ma për mënyrës e si menagjoni person, individit instrumentet financiare. Solëm, pra morëm, pra, nga i standarte dhe shëmbuj të sektorit publik, të cilat i kishim përfshirë në më në fillim, në SNKSP 29, dhe u miratua pra një standard të ri, edhe u publikua në vitin 2018, data e hyrjes në fuqi është shtyrë edhe me një vit për të marrë parasysh edhe ndikimin e COVID-19 në kjo bën një mbledhje të javës që shkoi me bashkë me Komisionin Evropian që e përdor në KSP si bazë për kontabilitetin e vet. Pra u morë vendimi që të filloj të përdoj pastoja së në KSP 21 në një anart në vitit 2023 pra. Po të shojmë tani instrumente financiare specifike të sektorit publik. Kjo të regon se si kemi mbuluar këto tema
të sektorit publik. Pra temat e sërë financiarë që janë specifike të sektorit publik. Pra me kjo mbulon huat me kushtet të buta, kurzuese për zbatimin e futur fillimisht në SFR 29, në vitin 2009 është ku kemi përgjithsuar këtë standard në përdaborësim e CFR 21, kjo zuese është mbartur, por janë shtuar dhe disa të reja. Në ambjet ishën pas edhe 4 tema të reja që ishte ari monetar, të drejtat e posashme të tërheqjes, pajtimi në kuotat FMN-s dhe valuta në qërkullim. Pra, pyetja që ngritim është që duhet të siguroheshim për saktësinë e këtyre transaksioneve, nëse kjo përputhet apo jo me kontekstin e SNKSFR 41. Pra, nëse janë apo jo instrumente financiare. Pra, është bërë një analizë më e ulësishme për të drejtat e posaçme të tërheqjes. Bashkë bërë shumë diskutime për këtë, arritëm përfundim se në fakt to veprime mund të kontabilizoheshin si instrumente financiare, pra mund të përfshiheshin, pra edhe janë përfshirë në udhëzuesin për zbatim kohët e fundit, pra mund të përdoret kjo udhëzues, pra në mënyrë të ngjashme dhe valuta në qarkullim, në varësi të legjislacionit, sigurisht mund të konsiderohet një instrument financiar, pra kemi përditësuar dhe këtë, prandë udhëzues si për instrumentet financiare specifike sektorit publik është miratuar pra në shtator 2020 dhe do të publikohet. Pusha e fundit është ari monetar, u arrit në përfundimin se nuk është instrument financiar. Megjithatë, si përfundim arrit në përfundimin se karakteristikat ari monetar janë të ngjashme, pra në atë mënyrë që mund ta kontabilizosh si instrument financiar, pra i kemi përfshirë në udhëzuesin për zbatim në një standard të ri. Se në këse fëtë, pra do të imbulojnë të gjitha këto, dhe do të jetë pra në felë shumë harmonizuar me së në refën nëndë, pra nuk ka probleme për zyrat në regjimë borgjit, në së në takon të dhënave që mblidhen nga ndërmarit shtetërore, të cilat në mënyrë më ideale duhet që të bëjnë kontabilizimin në bazë të SNRF-ve. Tani do të doja që të nënvizoj disa prej avantazheve që vijnë nga përdorimi i SNRF-ve në kuadrin statistikor. Pra bëhet fjalë për diapozitivin mbështetje dhe ristrukturimi i borxhit. Ky çik këtu është modeli i humbjes së pritur kreditore. Pra, statistikat kombëtare në fakt raportojnë shuarjen e borxhit, por jo më herët. Dhe kjo është një informacion i rëndësishëm, pra bëhet fjalë për humbjen e pritur kreditore, pra së i takon ndikimit ekonomik dhe jo vlerës nominale, pra subvencionet mbyllen pra me kushtet buta me vlerë nominale, sepse vlera nominale këta nuk del qartë sa i takon statistikave normale për borgjën. Nëse dëshironi të shikoni në mëllësi këto qështi, e keni këtu në diapozitiv për fletën në pyetje dhe përgjigje që e mbulon këtë gjë. Dhe shikoni tani që të flasë për disa qështet e tjera të cilat na përditësojnë për sa i takon kojnë njojës ndikimet që ka COVID-19. Pra, është për diapozitivin COVID-19, pyetje përgjigje me stafin në bësë në CFS. Këtu duha t'ju prezentoj me diçka që ka filluar që në prill të këti viti. Pra, pam udhëzuesit ekzistues që kemi personë në CFS. Për të parë, se deri ku e mbulon ndikimin e kësaj krize, në shumicën e rasteve të fakt mund të përdoren pra standardet për të mbuluar pra qofshin të shmëzimet e drejtë për drejtë shtetërore, mbështetja për individët, mbështetja për bizneset dhe njësit e tjerë sektor publik, mbështetja për sistemet financiare pra dhe dorëzanit e të tjera. Pra këtë udhëzues e keni, e mund të shihni në website-in tonë.
open bazë të standardeve për katëse që mbulon pushën për katëse. Të fundit që dua që prezentoj për para se të mbyll, është instrumenti I vlerësimit të ndërhyrjeve në kuadër të COVID-19. Është diçka të cilën e kemi zhvilluar pra këtë vit për të dhënë përgjigje çështjes, pyetjes, çfarë mund të bësh nëse qeveria nuk është ende duke bërë raportim me të drejtë dëbimit të konstatuar plotësisht. Atëherë këtu kemi sfidë, pra mund të bëjmë diçka për qeverit për të kaluar në të drejtë dëbimit të konstatuar apo jo. Pra është një instrument shumë I rëndësishëm, është një tabelë në Excel faktikisht, ku e përdorë për të përfshirë pra transakcionet të gjitha, pra mund të përdorni kur hartoni ndërhyrje të reja për të vlerësuar ndikimin e borxhit të mundshëm, apo në kuadër që për ta lidhur pra me kontekstin e këtij seminari. Dhe ky instrument të jep një ide të ndikimit shtesë. Pra ideja është që duhet të fillon të mendoni jo vetëm për dërgesat monetare, apo për reagimin automatik, që që bëhet në rrasën e pandemis, por edhe për përdorimin e dorëzanive, restrukturimit të borgjët e këshu më rrasë. A I që është rëndësishmë është që këtë mund të apërdorni në çdo moment kohor, pra është një dokument shoqërues. Ka një dokument shoqërues, kjo instrument që ju të regon se si mund të apërdorni. Kjo mund të ishte një informacion pra, një mirë pra. Dimitri, e kam shënuar edhe adresën në internet, ku mund t'a gjeni, dhe unë kaq kisha për të folur të sot, por shpresoj që të keni marrë mesazhin që udhëzuesit aty janë, ku trajtohen anët specifike të sektorit publik, dhe kjo do të ishte pra këta udhëzues pra të SFRR-ve do të ishin në përputhje me SNRF pra mund tregon përputhje midis kontabilitetit të nëmërës të tërore dhe ati të sektorit publik. Falim dhe I shumë, vëmni, nëse jeni me ne. Po, fjala është për ju. Një dita të gjithëve, është kënaqësi që jemi bashkë sot në këtë aktivitet, në këtë seminar. Kam të kënaqësi që marr pjesë në këtë diskutim. Por, si person që jam ekspert për këtë çështje, është shumë e rëndësishme që të shihen të gjitha lidhjet midis agjentës nacionale së borxhit. Dhe se lidhet kjo me agjendën e përgjithshme të qeverisjes, jo vetëm në EAQ-n, por në çdo vend të botës. Pra dëshiroj që të ndaj me ju mendimet e mia, të cilat shpresoj të mbani parasysh. E para është që transparenca është gjithmonë e rëndësishme. Sëse e takon transparencës borgjit, ashtu edhe të investim publike. Sot, është, jo vetëm është rëndësishme, por është edhe e domosdoshme, sepse ndodhemi në kushte të veçanta. Jani e përmendi këtë në prezantimin e tij, por do doja që ta shpjegoja pse mendoj se është kështu. Sepse kjo ka të bëjë me situatën e Covidit, por jo vetëm me situatën e Covidit, pikë së pari është e pamundur që të kemi llogarizënie në shoqëri pa transparencë. Transparenca është një element themelor, dhe kritik, I etik pra, I llogaridhënies. Në lidhje me këtë është e pamundur që të kemi një qeverisje të mirë në shoqëri pa pasur institucione llogaridhënse, pa që japin llogari. Prandaj edhe ne si bankë botërore kemi pikërisht këtë program të transparencës në sektorin e AQ-s, si një agjent që kërkon që të vizë institucione efektive, gjithëpërfshirëse, por edhe që japin llogari. Pra, transparenca është e rëndësishme për llogaridhënien, llogaridhënia është e rëndësishme për qeverisjen e mirë. Sot është më rëndësishme edhe
mërëtishme se kur, për shkak të situatës të Covid-it, për shkak të investimeve masive që po bëjnë në qeverit për shkak të krizës, por ka të bëj edhe me besimin të institucionet qytetërore. Po nuk pati transparencë, qytetarët dhe subjektet e sektorit publik, për edhe zyrtarë qytetëror, kanë më pak besim të institucionet publike. Besimi që është në thelb të agendës së qeverisë së mirësot, është në thelb të mënyrës se si luftojmë një krizë të tillë siç është kjo pandemisë. Për t'u dhënë një shumë shumë konkret, po nuk patë besim si qytetar pra që vaksina që të propozojnë qeveria që tua futësh në trup fëmijëve, po ose juve vetë nuk jetë efektive, mund mos ta bësh. Pra, siç e dim, vaksinimi shkon më mirë nëse e bëjnë të gjithë, në mënyrë që të mos ngelen jashtë personat. Pra ky është një shembull, vetëm një shembull se si sepse besimi është i rëndësishëm për shoqërinë. Dhe pa transparencë, besimi është shumë i vështirë që të arrihet. Numër 2 është që transparenca e borxhit dhe të investimit publike ka rezultate të prekshme. Sigurisht, për shumë prej nesh, për pjesën më të madhe tonë, do të besoja, transparenca është e rëndësishme në vetvete, pra është një vlerë. Por për tek kësaj ka edhe lojat e veta të prekshme. Falejoni që të jap disa shembuj. Transparenca e sistemeve të transparencës të borxhit dhe investimit publik merren sot nga agjencitë e investimit kreditor. Agjencitë ndërkombëtare të investimit kreditor në një farë mënyrë shikojnë se deri ku pra përhapet. Pra, nëse doni që të shikoni se deri ku pra përhapet kjo. Nëse tuam që nëse jeni interesuar pra për tregun, duhet të jeni më transparent. Transparenca merret nga qeverisja kontare, pra ku duam të shikojmë në ku të bëjë transparenca e fondeve. Pra, ka të bëjë, ka dhe ndikim, pra. Për tek mënyra se si vetë qeverit ushtrojnë aktivitetin në vetë vetë, pra nëse doni që të marrësh fonde nga si qeverisje kombëtare, pra duhet jesh më transparent. Së treti, transparenca sot është e përfshirë në të gjitha instrumentet e vlerësimit që kemi si institucione. Pra, sigurisht, Banka Botërore, pra, i përdor këto, por edhe institucionet të tjere, pra, nëse do që të dalësh mirë në këto vlerësime, duhet që të jesh në transparentë. Së treti, transparenca vlerësohet nga qytetarët. Qytetarët dëshirojnë që të bëjnë vlerësimet e tyre. Pra keni parasysh që fondet e qeverisë nuk janë qeverisë, janë të publikut. Pra publiku u a jep këto fonde, por qeveria merë dhe fonde bëgjë. Pra jemi këtu, pra kjo është një platformë e cilë të jep mundësit monitorosh përdorimin e fondeve publike, në kohë të krizës së Covidit, nëse kjo bëhet së bashku me organizatat shoqërore civile bashkë me Ministrinë e Financave, e kemi bërë këtë gjë në tre vende të Ballkanit Perëndimor. Së në fund, në çaj të akon përdorimi të instrumental të transparencit, pavarësisht pra se sa e pabesueshëm mund të duket, edhe vetë qeveria përfiton nga transparenca. Më kujtohet, më vjen ndërmend një shembull interesant. Për pare shumë vjetësh, në Meksik, ka qenë dhe Dimitri aty asë kohë, mbështetnin qeverisje federale, ata kontarëtë, për zbatimin e ligjit për transparencën. U zbatua, pat kishte një sistem kërkes për informacion, dhe me të filluar të ndodhë kjo, së bashku me agjensin.
përkat performimin dhe transparencë, firmat monitorojnë se kush kërkon informacion. Ishte shumë interesante që sigurisht gazetarët ishin të parët, por shumë pranë kësaj ishin edhe zyrtarët qeveritarë, shtetëror pra, që kërkon informacion. Po pse? Sepse shumë për qeveritë informacioni nuk qarkullon siç duhet. Po aty ku ka transparencë, agjencitë e tjera, nivelin e tjerë të qeverisjes dhe dekë të tjere të pushtetit, pushtetet e tjere, pra përfitojnë edhe ato nga transparenca, sepse bëhet më e lehtë marrja e informacionit, mesazhit të rreth. Transparenca nuk mjafton në vetvete. E di sot që ne po diskutojmë shumë për transparencën, se si ta realizojmë e të tjerë. Por, transparenca nuk mjafton në vetvete që funksionoj transparenca, na duhet edhe të dhënat cilësore. Shumë për jush, pra janë nga Argentinë, unë vetë jam nga Argentinë, për shumë për jush, ju pëlqen futbolin, por nëse do, për para weekendit, të marrësh informacion për ekipin, që do dalë ekipi e të tjerë, në mënyrë, se si ta bësh këtë, merë gazetën dhe shikoj se çfarë ndodh, mund të marrësh gazetën, një gazetë që është e besueshme. Atëherë informacioni është i qëndrueshëm, sepse e marr këtë informacion, pra. Po kjo informacion, nëse nuk është në kohën e duhur, pra nëse duaj që ta marrë ta shikoj. Pra këto janë disa prej gjërave që duhet të shikoj për të siguruar, pra. Këto dhëna duhet të jenë të besueshme, të sigurta, duhet të jenë në kohën e duhur, duhet të dalin atë kur kemi nevojë për të, jo pas 2 vjetësh, dhe duhet që të mbështetet në sisteme të cilat janë të qëndrueshme me kalimin e kohës. Mesazhi i katërt është që ka të bëjë me atë pra që kujtojmë transparenca nuk është e mjaftueshme, duhet të lidhim këto sisteme të transparencës me llogaridhënien. Transparenca duhet që të jetë konsekuenciale, pra e vetmja mënyrë është që ta bëjmë të saktë. Pra këto sisteme të llogaridhënies mund të jenë institucione të tjera në vend ose komisioni posaçëm në parlament apo komitet i veçantë në dek pra në ekzekutiv, në njërë në informacion, në gjysor, por në thelb pra, nëse transparenca nuk lidhet me një sistem logaridhënje, atëherë çfarë lind një ndjesi pa ndëshkueshmërie. Në shumë vende ku kam punuar, shikojnë që s'kemi problem me transparencën, ne e dimë saktësisht se kush është i korruptuar. Nuk është problem transparenca, është problem pa ndëshkueshmëria, pra, është shumë e rëndësishme të lidhet transparenca me llogaridhënien. Të gjitha këto që thashë mund të jenë shumë të mira, duken mirë. Por pyetja që mund të kenë njerëzit mund të si të arrijnë këtë gjë. Dhe sot pam në mënyrë specifike të cilat janë zgjidhjet për se si ta bëjmë këtë gjë. Do doja që të ndaja me ju shumë shpejt, 5 prioritetet që shohim ndër përpjeket me që po bëjnë qeverit, shumë qeveri po mre me këtë sigurisht. E para ka të bëjnë me rritjen dhe qartësimin e kuadrit regulator dhe të metodikave që përdorim për të në mënyrë që të mos kthehet në një ushtrim ad hoc, pra sa herë që ndryshon administrata. Së dyti është nevoja për një zbatim konsistent, pra konsekuent të standardave ndërkombëtare, si kontabilitet ashtu edhe statistikore. U përmend edhe këtu sa, dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse si kjo ndihmon që sistemet jo vetëm të jenë të qëndrueshme në kohë, por edhe të kesh krahasueshmëri midis vendeve. Numri 3, duhet që të kesh një harmonizim dhe rakordim midis investimit publik dhe borxhit të dhënave për këto të dyja sigurisht. Numër 3. Nevoja për të fuqizuar bashkëlindimin dhe ndërfaqen midis sistemeve.
Shumë vende, jo se nuk ka shumë informacion, po shumë sisteme nuk flasin me njëri tjetrin. Puna është si të koordinojnë këto vende, këto sisteme më saktë, sidomos në raport me menaxhimin e borxhit publik dhe të investimit publike, dhe si përfundim këto mund të kesh, po puna është të kesh dhe kapacitetin e personelit shtetëror, se për ndryshe asnjëherë për tyre nuk mund të arrijë. Prandaj do doja që ta mbyllja duke e falënderuar të gjithëve për pjesëmarrjen në këtë seancë, apo që më dha mua mundësinë që të shpreh idetë e mia për të riftheksuar se sa e rëndësishme është agjenda e transparentës në investimet publike, se rëndësishme është borxhi për në vendet në cilat ne punojmë. Faleminderit shumë. Faleminderit Robi për këtë prezantim. Dan, fjala për ju për ta mbyllur. Mirë, faleminderit shumë, faleminderit edhe një herë Dimitri. Së pari dëshiroj që të falenderoj të gjithë për pjesëmarrjen në këtë seminar. Nuk u shikojmë dot të gjithëve fytyrave, por e dim që krahas folësve kishim anëtar nga programi pulsar, nga Evropa dhe Azia Qendrore, po kështu edhe zyrtarët publik të lidhur përmes fokalit nga rajoni i Amerikës Latine dhe Karajibeve. Të shoh përmend edhe pjesëmarrjen e donatorëve, dëgjuam nga Agnes Brima, po edhe siç e dim edhe zonjën Miss Kruber dhe Berman dhe Thomas Talfer nga qeveria Zeserane dhe Seko, që e kanë mbështetur programin pulsar që për fillimit. Të gjuam që vazhdu edhe nga ekspertë të Bankës Botërore, nga departamentet të ndryshme, si edhe i jani. Ju falenderoj të gjithëve për këtë program të gjithanshëm. Mendoj se agenda është e rëndësishme, si që përmend nga shumë për folësve, dhe duam që të mbështetem me kjo, prandaj ai që do përmend janë dhe disa hapa të tjerë të ardhshëm. Sigurisht që mbetet shumë për të bërë në këtë fushë të raportimit financiar dhe transparencës, dhe në fushat përkatëse për të cilat dëgjuam nga forcat e ndryshëm. Kemi edhe rezultatet e anketës që zhvilluam në 9 vende, të cilat na kanë ndihmuar të identifikojmë disa prej fushave ku disa prej vendeve më të avancuar, disa prej fushave ku mund të ketë nevojë për rritje kapacitetesh apo lloj të tjera të asistencës teknike dhe mbështetje për të bërë disa prej gjërave. Siç e përmendi Robi, janë 5 fushët që përmendi dhe Svetlana. Janë fushët cilat mund të evoluojnë, sigurisht, në ndërkohë që do përmendim këto. Është kuadri regulator, përfshirë edhe SNKSP-t, investimet publike dhe borxhi publik. Këto të dhëna janë të rëndësishme për Bankën Botërore, por edhe për faktet e tjera interesit. Bashkërendimi i sistemeve e dëgjuam, që dëgjuam që nuk se bëjnë lidhjen me sistemet e borxhit me IFNIS-in në shumë prej vendeve. Sistemi IFNIS është duke u zhvilluar më tej. Rritja e kapaciteteve sigurisht është shumë e rëndësishme, është një prej fushave ku Banka Botërore ka më shumë gjasë që të përfshihet dhe të japë mbështetjen e vetë edhe ke fundit pulsari. Këtë bën kryesisht përmes mësimit kolegjal, pra shkëmbimit të përvojave, dhe përmes një programi në Shqipëri ku mbështet drejt për drejt situatimin e kontabilitetit me të drejta detyrimit konstatuar. Desha ta mbyll duke theksuar se ky seminar nuk është tjetër veç se fillimi i një angazhimi më të gjerësishëm që do të shohim nga Banka Botërore. Do përfshijë dhe partnerë të tjerë, kemi ekipin e pulsarit dhe ekipin e qeverisjes të EAQ-s që drejtojmë Robi dhe unë në Bankën Botërore. Dëshikojmë informacionin nga anketat të ndryshme, disa për fushëve që ju, si përfaqësues të vendeve, keni raportuar si fusha ku do doni të kishit mbështetjen e Bankës Botërore apo të donatorëve
dhe partnerëve të tjerë. Mendoj se kjo ndërhyrje mund të ishte në nivel vendi, ku mund kemi filluar të bëjmë diçka, por mund të bëjmë diçka më shumë nga ana e kontabilitetit për të mbështetur vendet me asistencë teknike, por shohim gjithashtu edhe aktivitete më rajonale, siç është ky aktivitet sot, por mbase edhe asistencë teknike, program të asistencë teknike, i cili mund të përfshijë më shumë se sa një vend, mund të përfitojmë pra nga ekspertiza për ta kaluar në më shumë se sa një vend. Kjo vjen në porosi nga drejtuesit më të lartë të Bankës Botërore që e kanë theksuar shumë çështjen e transparencës, më shumë se sa çdo çështje tjetër. Sigurisht Covidi është bërë prioritet kryesor, por transparenca dhe qëndrueshmëria në kohë e borxhit është një fushë e cila është theksuar shumë në Bankën Botërore gjatë këtyre dy viteve të fundit. Atëherë, mendoj dhe shpresoj që që do vijojmë me angazhimin e katës tani. Ja kaloj fjallën Dimitrit për të anëvillur aktivitetin. Faleminderit. Dhe faleminderit të gjithëve, faleminderit që u bashkuat me ne sot. Me kënaqësi do ta vazhdojmë këtë dialog gjatë një muajve në vijim. Shpresojmë që të shihemi së bashku në aktivitet të ardhshme të kursar. Qofshi mirë, ju uroj shëndet e miropafshim.